Sërish së bashku lidher takim këtu në Dita Jonë për të filluar një javë me emisionin tonë, me informacionet tona dhe gjithçka tjetër që ne përgatisim për ju bashkë me kolegët tanë. Mirëmëngjes nga unë Aurora Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, mirë se keni ardhur në Dita Jonë këtu në ekranin e A2CNN live nga ABA Center në kryeqytet në shtëpitë tuaja. Çdo ditë nga e hëna në të premte nisim me këta tituj për këtë javë. Facebook po planifikon hedhjen në treg të një kriptomonede e cila sipas tyre mund të transformojë ekonominë globale. Moneda e cila quhet Libra po zhvillohet nga Facebook, por kompania ka si synim që ta ndajë kontrollin e saj me një konsorcium organizatash si firmat e kapitalit, kompanitë e kartave të kreditit dhe gjigantët e tjerë të teknologjisë. Shpresa e Facebook është që me anë të Librës të mund të paguajmë për gjithçka, përmes WhatsAppit apo Messenger. Geron Taçi do të na informojë më shumë sot në hashtag lidhur me këtë temë. Është java e fundit përpara zgjedhjeve dhe si çdo të hënë ne mirpresim studion e Dita Jonë producenten e politikës këtu në A2CNN, Merita Hakle, me cilën sot do të flasim për zhvillimet që pritet ndodhin gjatë kësaj jave në politikë. Pasojat e protestës së të premtes si dhe mbërritja e shpejtë së dielës së 30 qershorit do të jenë në fokusin e bisedës sonë. Sot është dita ndërkombëtare egjiptiane, e cila si çdo vit risjell në vëmendje disa prej sfidave me të cilat përballet ky komunitet. Do të flasim sot në studio posaçërisht për gjuhën diskriminuese në media. Me ne do të jenë Brendon Xhavara, gazetar, dhe Gentian Serani, jurist. Shumë mirë. Këto dhe shumë të tjera gjithashtu sot në Dita Jonë, që mbani këtu në ekranin e A2CNN, dhe tani është koha, zonjë zotrin, për të bërë një pyetje të vogël. Një pyetje e vogël, një nga këto pyetje që nuk e kemi bërë asnjëherë, një pyetje kështu që na erdhi në mend kalimthi. A duhen mbajtur zgjedhjet e 30 qershorit? Kjo është çështja. Pra, këtu vërtitet gjithçka, po afrohet. Tani më hym në këtë javë e cila me siguri do të ketë shumë zhvillime. Presim vërtet zhvillime, vjen e diela dhe është një pikpyetje shumë e madhe. A do të mbahen apo jo, dhe mbi të gjitha si do të jetë kjo ditë? Sa e tensionuar do të jetë, sepse kjo është frika që kanë pjesa më e madhe nga ne dhe shpresojmë që gjithçka të shkojë në rregull. Kur po zgjidhim këtë pyetje, po bënim një dilemë me njëri tjetrin, po debatonim pak, sepse nuk donim që duke sikur po mbajmë anësi apo po vinim pikpyetje nëse duhet apo s'duhet mbajtur, kjo është detyra jonë. Pra, është ideja se çfarë mendoni juve thjesht lidhur me 30 qershorin. Pra, duheshin mbajtur, s'duheshin mbajtur këto zgjedhje. Çfarë mendoni se do të ndodhin në 30 qershor? Gjithashtu na intereson. E janë në Facebookun e A2CNN, e gjeni kollaj atje dhe mund të jeni komentin tuaj edhe për këtë ditë, pasi mendimi juaj vlen. Dhe mund të them Blen që deri tani të paktën kanë ardhur 127 komente. Janë të ndarë opinionet, pro apo kundër, kush thotë që po, kush thotë që jo, gjithsesi janë të hapur teleshikuesit tanë të shkruajnë dhe të na thonë çfarë mendojnë vërtet. Do t'i lexojmë. Kur kanë mirësjellje në mënyrën se si e formulojnë mendimin e tyre dhe po themi demokraci në kuptimin e tolerancës për mendimin që mund të jetë ndryshe nga ata. Patjetër, do të kemi mundësi të lexojmë gjatë emisionit, por ndërkohë ka edhe të tjera informacione që vinë në Dita Jonë. Është fleshi i parë, lidhemi me sutën e lajmeve me Rion Dushin, i cili na pret për të na dhënë të informacionet e para të kësaj dite të hënë. Mirëmëngjes Rion Dushi. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes, linja për ty. Faleminderit. Kjo javë pritet të jetë ngarkuar me zhvillime politike, duke nisur nga sot kur socialistët do të mbledhin kryesin që në 8:30 minuta me fokusin tek 30 qershori pa anashkaluar edhe kërkesën për shkarkimin e metës. Presidenti ndërkohë duhet të paraqitet në orën 10 në Komisionin e Ligjeve për dëgjes, por përmes një letre zyrtare drejtuar kryetarit Ulsi Manja, ka refuzuar duke thënë se dekreti i tij që anuloi zgjedhjet e 30 qershorit është i detyrueshëm për të zbatuar nga të gjithë, përfshi këtu edhe vetë kuvendin. Procesin për shkarkimin e tij Meta e quan të rrem, të pambështetur në argumente kushtetuese dhe verbërisht politik. Nga përmeti ku prit me protesta nga mbështetësët të Partisë Demokratike, kryeministri Rama zbulon me ironi planin e presidentit Meta për shtyrjen e zgjedhjeve më 21 tetor. Rama u shpreh bindur se në fund të javës shqiptarët do t'i bashkohen kutive të votimit dhe nuk ka kthim pas. Më serioz u duk në dropull kur foli për ndëshkimin e atyre që kërkojnë të dalin mbi ligje. Liri caktohet këtë datën këtu se shoh një dysh. Edhe duhet të jetë 21. Dhe shiko, është edhe një të këtu. Është edhe një të, nuk e di tani, a është tetor? As është tetor, po ti shikoje vetë të. Edhe do dilte në filxhan, do dilte Liri, do thoshte në këtë datë nuk do çmendet asnjëri.
Kolegji zgjedhor do të vendosë nëse më 30 qershor do të mbajnë ose jo zgjedhjet, por Partia Demokratike pretendon se ai nuk është organi i dur për gjykuar dekretin e presidentit. Sekretari për çështjet zgjedhore në PD Ivi Kaso tha se i vetmi organ që mund të shprehet për 30 qershorin është gjykata kushtetuese, në mungesë të asaj dekreti metës është në fuqi. Edi Rama ka vetëm një rrugë për të shpallur të pavlefshëm dekretin e presidentit të Republikës: ankimimin e tij në gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Rolin dhe kompetencat e gjykatës kushtetuese nuk mund t'i marrë as Edi Rama, as kamikazët e tij në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, as kolegji zgjedhor, siç ka paralajmëruar kryeministri i votave të vjedhura me krimin. 9 persona u arrestuan dhe 22 të tjerë u proceduan penalisht pasi akuzohen për prodhim dhe tregtim të produkteve ushqimore dhe pijeve të falsifikuara. Arrestimi i tyre u bë në kuadër të operacionit ndërkombëtar të koduar Opson 8. Gjatë këtij operacioni në Shqipëri janë kontrolluar rreth 244 subjekte tregtare, persona fizik, punishte dhe automjete transporti. Ky operacion është zhvilluar në bashkëpunim me Interpol dhe Europol. Shtetet e Bashkuara ndërmorën sulme kibernetike ndaj sistemit iranian të armëve pasi presidenti Donald Trump ndalojnë bombardimet ajrore ndaj këtij shteti. Kjo konfirmohet nga një raport i Washingtonit që citohet nga mediat amerikane. Sulmi kibernetik që aktivizoi sistemet kompjuterike që kontrollojnë lëshuesit e raketave dhe predhave, shkruan Washington Post. Ky aksion ishte kundërpërgjigje për rrëzimin e një droni amerikan pa pilot, si dhe për sulmet ndaj naftëmbajtësve në gjirin e Omanit. Për këto dy zhvillime, Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuzojnë Iranin. Kaq mbi informacionin. Bashkë ritakohemi pas 30 minutash. Faleminderit Erion, ja ku dëgjojmë edhe bllokun e parë informativ zonën Zotrin. Erion dushi që na sjell atë dhe takojmë në 30 minuta për të marrë më shumë. Tani shkoa përpara se si do të jetë moti, i cili duket pak i zymë sot në mëngjes, nëse mund ta them këtë. Po. Ma habiti pak sepse prisja atë kthjellim zakonshëm të mëngjeseve tani. Po. Ashtu është. Të shikojmë nëse vërtet do të kemi, duhet presim vranësira, shira, nuk e di se çfarë Tanja, si do të jetë ky mëngjes. Mëngjes Blendi, në fakt ne prisim shira që të dilen në mbrëmje. Blendi nëse por si duket nuk të kujtoj, sepse fundjava ka bërë të vetëm, ka fshirë javën e shkuar. Por gjatë ditës sotme do të kemi kthjellime dhe vranësira të shpeshta në zonat bregdetare dhe të ulta, ndërkohë që në orët e para të mëngjesit kemi rreshjen ekstrem verior dhe verilindor, të cilat gradualisht gjatë orëve duke afruar orëve të mesditës do të shpeshtohen në të gjithë zonën malore, duke bërë që zonat veriore dhe gjithë lindja e territorit të marrë rreshje shiu, duke rrezikuar një pjesë të mirë dhe të zonave të ulta. Po them pjesërisht Tiranën, pra rrethinat lindore të Tiranës, po ashtu Elbasanin, pjesë më të madhe të qarkut të Elbasanit, më pak Beratin dhe zonat jugore. Ndërkohë, gjatë orëve të mbrëmjes kemi një përmirësim të situatës në pjesën më të madhe të territorit. Rreshjet do të lokalizohen kryesisht në verilindje dhe në juglindje, ku do të qëndrojnë dhe gjatë natës, por edhe orët e para të ditës së nesërme në zonat juglindore të territorit. Temperaturat janë ulur me 2 gradë gjatë orëve të mëngjesit, ndërkohë një rënje me 2-3 gradë sjell edhe mesdita, por më e ndjeshme rënja do të jetë në zonat malore, aty ku do të kemi thuajse në pjesën më të madhe të ditës edhe prezencë të rreshjeve. Sipas zonave gjeografike, temperatura sot në mëngjes dhe në mesditë luhaten nga 11 në 28 gradë Celsius, pra vlera minimale dhe maksimale, ndërkohë në Bregdet dhe në zonat e ulta temperaturat sot do të luhaten nga 16 gradë Celsius, vlera më e ulët të shënuar sot në zonën e Elbasanit deri në 33 gradë Celsius, maksimum ky në pjesën më të madhe të ultërsirës perëndimore. Ky është informacioni për territorin shqiptar për ditën e sotme. Faleminderit Tanja. Në rregull, mirë, tani ecim më tej, marrim një informacion të rëndësishëm të ditës, është trafiku për të kuptuar nëse ka filluar lëvizja, është ditë e hënë, njerëzit rikthehen në punë pas një fundjavë argëtuar se do të shpresojmë. Shpresojmë që po, sepse ishte ngrohtë dhe madhumënia do kenë lëvizur, po të shikojmë se si paraqitet ky mëngjes pra në Tiranë. Shojmë ardhën si që ofron Google zonë Zotrin në mëngjes për të parë lëvizjen e mjedheve, si që pasqyrohet aty me të kuqe, me portokalli dhe vishnje. Janë ato rrugë dhe segmente cilat janë të ngadalta, ndërsa në të gjelbër shënohet gjithmonë po themi qarkullimi i lirë i mjedheve, dhe se shikojmë tani shumica e qytetit është në të gjelbër, shikojmë pak vështirësi tek nënkalimi i Kamzës, kur bashkoheni me autostradën Durrës-Tiranë, pra pranë hyrjes së Tiranës do të shikoni që ka
vonesa në këtë zonë atje është qarkullimi pra i cili ngjeshet paksa edhe ardhen në Tiranë atyre që vinë të punojnë. Shohim gjithashtu hyrja pra ka pak vonesa tek rretholluimi i Shqiponjës, rruga Teodor Keko paraqitet mirë dhe drita në Hoxha në këto momente nuk mund të themi se ka trafik, pak vonesa tek 21 dhjetori dhe rruga Kavajës midis 21-shit dhe shkuarës tek mbi kalimi Unazës së Re. Përndryshe pastaj në rrugë të qytetit shikojmë tek zona e tregut industrial në Unazë dhe qendra spitalore universitare Nën Tereza pranë zonës së medreses ka pak vonesa. Rruga Dibrës qarkullohet mirë në këto çaste, shohim të gjelbër në shumicën e saj, pak vonesë tek mbërritja në kryqëzimin me rrugën e barikadave, pra është semafori atje në fund të rrugës Dibrës, pranë sheshit Skënderbej që do t'ju vonoj disi, por shikojmë të rrugën e Elbasanit, paraqitet okay në këto momente në po themi shumicën e saj, pak vonesa kur takohet me Unazën atje dhe kryqëzimi i rrugës Bardyl me rrugën Hoxha Tasim në Unazën Lindore ka pak vështirësi dhe te Bryli. Veç kësaj mund të themi që qyteti qarkullohet lirshëm në zonë se shikoni pra kryqëzimi atje tek Hoxha Tasim dhe tek zona Bryli pak vonesë në qytet në këto momente. Në rregull, mbas këtij informacioni ne vazhdojmë t'ju informojmë sërish, kemi edhe sportin, se nuk mund të jetë ndryshe, apo ja vim pas një fundjavë, ka patur ndeshje, ka patur aktivitete sportive, ku e kemi Kris Martiron, i cili na jep informacionet e para të kësaj dite në lidhje me sportin. Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Kris. Mirëmëngjes. Me që Olona e përmendi pak se tha fundjavë dhe ka pasur sport natyrisht, po duket sikur ka sport gjithë kohës. Tani është dhe ti duhet ta dish se je sportist vet, po si krahasohet mënyra dhe sasia e lojës që bëjnë këto ditë, krahasim me po themi 40 apo 50 vjet më parë. Duhet që luajnë më shumë se kur. Luajnë më shumë padyshim sepse janë shtuar kompeticionet, po të shohim gjatë kësaj stine vere, po zhvillohet Kupa e Amerikës dhe Kupa e Afrikës së Bashku, ndërkohë nuk mungojnë, nëse mund të themi, lojrat evropiane që po zhvillohen në Baku, ka shumë aktivitete, është vërtet që nuk mbaron kur sporti në asnjë muaj, në asnjë stinë të vitit. Më mirë nuk bëhet. Atëherë presim informacionet e para. Përfaqësuesi i Argjentinës shmangu surprizat dhe ja doli të kualifikohet për në 8 më të mirat e Kupës së Amerikës. Pas startit të dobët me vetëm 1 pikë në 2 ndeshje, skuadra e Leo Messit arriti të fitojë në takimin e fundit atë ndaj Katarit me rezultatin 2-0. Lautaro Martinez në pjesën e parë dhe sulmuesi i Manchester City Aguero pak përpara fundit realizuan golat që vlejnë kualifikimin për Bardhëkaltrit. Gjithsesi Argentina e mbyll fazën e grupeve si e dyta më e mirë, pasi është Kolumbia fituesja e grupit A. Këta të fundit mundën edhe Paraguajnë në takimin e tretë, duke u treguar perfekt në grupe me 9 pikë të plota dhe asnjë gol të pësuar. Flasim tani për Kupën e Afrikës, përfaqësuesit e tjera pretendente nuk zhgënjyen duke marrë 3 pikët e para. Maroku i mbrojtësit Benatia dhe ylli të Ajax, Hakim Ziyech, mundi minimalisht përfaqësuesen e Namibias, e cila rezistoi për 89 minuta në mbrojtje për u ndëshkua nga autogoli i sulmuesit të skuadrës. Senegali i yjeve triumfoi 2-0 përballë modestëve të Tanzanis, me golat e Keita Balde dhe Diata. Edhe kombëtari algjeriane ja doli të fitoj me rezultatin 2-0 përballë përfaqësueses kenjane, ndeshje e vlefshme për grupin C. Mallorca ka arritur të rikthehet pas 6 vitesh mungese në La Liga. Klubi spanjoll ka bërë mregullin duke përmbysur fitoren 2-0 të Deportivo La Coruñas në finalen e parë të play-offit. Në takimin e kthimit, skuadra ishullore ktheu në realitet një skenar thuajse të pamundur, duke fituar në shifër 3-0 që përkthehet në pjesëmarrjen e elitën e futbollit spanjoll sezonin e ardhshëm. Problemet financiare bën që Mallorca të prekte edhe kategorinë e tretë në këto 6 vite, por tashmë gjithçka ka marrë fund. 2 golat e Prats dhe ai Budimir shuan ëndrrën e Deportivos, që ishte vetëm një hap larg ngjitjes në majën e futbollit spanjoll. Këto ishin zhvillimet e para sportive për ditën e sotme. Faleminderit Kristin, do kemi mundësi të rigjojmë sërish së bashku për të marrë tjera informacione. Mirë, shumë mirë. Tani është momenti të mësojmë se çfarë ka ndodhur në vitin në datën 24 qershor, cilat janë ngjarjet më të rëndësishme, të shikojmë se çfarë përbën në vetvete kjo datë në histori. Ne kemi përbën edhe blokun ton të parë këtu me të paketuar me gjitha brenda sport, mod, informacione kryesore, edhe pak histori. Përshëndetje, pak pyetje, po, dhe pak histori për ta mbyllur.
1497, eksploruesi John Cabot mbërri në Amerikën e Veriut në Newfoundland, duke u bërë evropian I parë që zbret në këto brigje pas vikingëve në shekullin e 10. 1812, ushtria e Napoleonit kalon lumin në Man, duke filluar pushtimin e Rusisë. 1846, në Paris, Adolf Sachs regjistron shpikjen e tij saksofonin. Lindur në një familje belge me tradita në krijimin e instrumentave frymor të muzikës, Sachs I gjeti të hedhura bazat për zbulimet e ardhshme. Më I suksesshmi ishte ai I saksofonit. 1911, lindi në Buenos Aires Ernesto Sabato, shkrimtar argjentinas me prejardhje arbëreshe. Nëna e tij Juana Maria Ferrari rrithe nga një familje arbëreshe Italisë, ndërsa babai I tij Francisco Sabato, po ashtu ishte nga Italia. Ata kishin 11 fëmijë, të gjithë djem. Ernesto ishte fëmia I 10 I familjes Sabato. Ditën që lindi, fëmia më I madh vdiq dhe ama e pakzoi Erneston sipas emrit të vllait të tij. 1916, aktoria Mary Pickford bëhet ylli I parë femër që nënshkruan një kontratë $1 milion në Hollywood. Lindur në Toronto në Kanada, e pakzuar si Gladys Mary Smith, ajo bë aktore, regjisore dhe skenariste e njohur me Nofkën, e dashura e Amerikës në periudhën e filmit Pazë. 1939, sekretari amerikan I shtetit Cordell Hull thret ministrin shqiptar Fajkonica për ta informuar se misioni I tij në Washington kishte marrë fund pas vendimit të qeverisë kukull italiane të Tiranës për të mbyllur legatat dhe konsulatat shqiptare jashtë vendit. 1948, Bashkimi Sovjetik bën të pamundur udhëtimin në rrugë toksore ndërmjet Gjermanisë Perëndimore dhe Berlinit Perëndimor. 1987, lindi në Argentinë Lionel Messi, futbollist argjentinas, I cili luan si sulmues për klubin spanjoll Barcelona dhe kombëtare në argentinase, ku është edhe kapiten në të dy ekipet. 2004, në shtetin e New Yorkut, dënimi me vdekje shpallet jo kushtetues. Ja ku e pamë dhe kalendarin historik, zonë e zotrin, të kësaj date, pra 24 qershorit, ndër shekujt e vite, është koha tani për të parë se çfarë ka ndodhur që është e rëndësishme dhe ndodhet në titujt e mediave online. Do të shikojmë pak pra të datës 24 qershor 2019, duke nisur me televizionin ton, është A2 CNN.com. Po ja ku e kemi dhe faqen e A2 CNN.com dhe titujt kryesor, ku në qendër të vëmendjes është pikërisht java drejt 30 qershorit, kolegji zgjedhor vendos për dekretin e metës. Pra, ky është edhe lajmi kryesor, por ndër të tjera në faqen e A2 CNN mund të lexoni: Rama sulmon opozitën, duan të pengojnë integrimin nga frika e drejtësisë. Rama për letrën e metës për kreun e OSBE-s, inshallah ka humbur rrugës. Zgjedhjet për Bashkinë e Stambollit rifiton kandidati I opozitës. Mund të lexoni gjithashtu rikthehemi tek kryeministri në Gjirokastër, Partia Socialiste nuk do ju jap rrugë çetave që duan të marrin peng vendin. Mund të lexoni ndër të tjera, riformatohet qeveria e Shkupit, Zajev do të drejtojë dhe financat. Mund të lexoni ndër të tjera, përgjimet e Bild, Basha, vetëm një pjesë e vogël janë bërë publike. Është kjo një intervistë që kreu I opozitës ka dhënë për Radion Evropa e Lirë pikërisht dje. Por mund të lexojmë sërish, rikthehemi tek fushata e Partisë Socialiste, zgjedhjet në tetor, Rama ironizon në kryemadhin e pa datë në Filxhan. Por mund të lexoni gjithashtu dhe nga arena ndërkombëtare, sulm kibernetik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës që njëstron sistemin raketor iranian. Këto dhe të tjera që shikoni edhe më të hollësishme, më të zgjeruara, mund t'i gjeni në faqen e a2cnn.com, mund të klikoni dhe të rishikoni gjithçka, pa haruar si përherë ju kujtojmë të shkarkoni dhe aplikacionin e a2cnn.com. Shumë mirë, do shkojmë tani edhe te panorama, shumë shpejt shikojmë disa prej titujve kryesor që janë në këtë media në këto momente. I pari që lexojmë, ish kryetari I KQZ-s, kolegji zgjedhor nuk ka tagër për të shqyrtuar dekretin e presidentit. Pra, bëhet fjalë për ish kryetarin e KQZ-s Krista Qkume në një nga deklaratat që ai ka dhënë në mediat. Letra e metës drejtuar OSBE-s, Rama e ironizon, inshallah ka humbur rrugës, se do kujtojmë bota se është shkruar nga ndonjë e më tej për komentet e kryeministrit, pra mund të klikoni tek panorama. Forumi I grave të Partisë Popullore Europiane, thirrje institucioneve të Bashkimit Evropian. Shqipëria me të burgosur politik mes tyre gra dhe vajza. Pra është ish deputetja Albana Vokshi që përmes një postimi në Facebook është shprehur se Forumi I grave të Partive Popullore Europiane ka bërë deklaratën pra lidhur me të burgosur politik në vendin tonë. Familja në alarm dyshohet se një 19 vjeçar është mbytur, nisën kërkimet. Shikojmë në
foto i bëhet fjalë për ranën e hedhur në plazhin e Shëngjinit. Gjithashtu Rama flet për përgjimet dhe paralajmëron demokratët, larg qoftë t'ju shkojnë në mendje kutit e votimit. Dhe e fundit nga panorama sot në mëngjes, përsëritja e zgjedhjeve në Turqi, Erdogan humb për herë të dytë kryeqytetin Stamboll ndaj republikanëve atje. Pra ky ka qenë njëri ndër lajmet kryesore që vjen edhe natyrisht nga Turqia. Eci më tej, shikojmë një tjetër media në këtë mëngjes, jemi tek Mapo dhe titulli kryesor të saj, 2 të zhdukur në det dhe 3 të tjerë shpëtuan. Çfarë ka ndodhur? Pra shpikërisht kjo situatë që pasqyrohet në Mapo, ndërkohë të tjera mund të lexoni Vatra, gjeni zgjidhje, qeveria ka përgjegjësinë kryesore. Rama, nuk ulem në dialog me Bashën, nuk i hapim rrugë çetave. A ndaloi një moderator televiziv sulmin e Shteteve të Bashkuara mbi Iranin, pra është kjo pikpyetja që ngrihet. Tronditse, ekspertët e OKB-s, Shqipëria do mbetet me 1 milion banor. Lexojmë të tjera, goditje për Erdogan, partia e tij humbet sërish Stambollin. Nesër, pra sot, Kolegji Zgjedhor jep vendimin e parë për dekretin e Metës. Genocidi Çam, 9 vjeç kur i vran të afërmit, në gjati rëfen për Mapon, pra është kjo një dëshmi që vjen në lidhje me këtë ngjarje të rëndësishme të historisë, por ndër të tjera tek Mapo mund të lexoni Rama pra ironizon letrën e Metës, inshallah ka humbur rrugës, pra është kjo që pasqyrojnë thuajse të tëra mediat në ditën e sotme, por ndërkohë ka edhe të tjera lajme që vijnë pra që pasqyrojnë shumë mirë dhe këtë fushat ose këtë moment të nxehur të politikës, ka deklarata nga të dyja palët, por që gjithsesi ne ecim më tej. Shëm tek shqiptare.com, njësa prej titujve shumë shpejt sot në mëngjes. I pari është letra shokuese e Metës për OSBE-n, si Berisha pas 21 janarit, Rama po bën puç shteti, vendi drejt anarkisë, pra ndërkohë që ka pasur edhe mbulim mbi reagimet e zotit Rama lidhur me këtë letër të presidentit Meta. Fabrika Cimentos në Krujë, një makt banore Titani, punon në errësirë dhe pa filtra, është çfarë ata deklarojnë pra lidhur me këtë problem mjedisor në Krujë. Sondazhi i GBF-s sot në Report TV çmendojnë shqiptarët për situatën politike pak ditë përpara 30 qershorit. Tjetër titull tek shqiptare.com do të lexojmë 3 qershori, kolegji vendos sot për dekretin e Metës dhe fatin e zgjedhjeve. 2 tituj nga politika janë letra shokuese e Metës për OSBE-n dhe kujt i referohet Lulzim Basha kur denoncon televizionet të ndërtuara me parat e drogës. Është një tjetër pyetje pra që gjendet në seksionin pika e zezë tek shqiptarja.com. Eci më tej ndërkohë dhe jemi me një tjetër të përditshme, jemi tek Java News, dhe titulli kryesor të saj, letra e Metës për OSBE-n, Rama do mendojnë se e ka shkruar ndonjë humorist, pra është ky reagimi i kryeministrit. Ndërkohë eci më tej Rama në Gjirokastër, koha kur socialistët i hapnin në rrugë budallajt ka mbaruar. Velia ironizon Bashën, 30 qershori iku, mobilizohu për zgjedhjet e vitit 2021. Java që vjen vendimtare, kolegji flet sot për dekretimin e presidentit. Rama, jemi në një fushat të çuditshme, opozita në rrugë dhe Ilir Meta në zyrë. Policia greke arreston 3 shqiptar, tentuan të kalojnë 53 kg drogë në kufi. Kryeministri bën postimin pikant në Instagram, macja e kujt është friksuar, pra ironizohet në lidhje me një postim që kryeministri ka bërë ditën e djeshme. Por mund të lexoni natyrisht në brendësi të kësaj faqe dhe opinionet, pra duke klikuar në gjithmonë tek Java News në këtë mëngjes, ne vazhdojmë më tej. Mirë. Shkojmë tani në një tjetër media, është radha për të parë Reporter.al me disa prej titujve të kryesor që gjejmë atje. Diskriminimi dhe burokracitë pengojnë strehimin e familjeve rome dhe egjiptiane. Janë qindra familje rome dhe egjiptiane në Shqipëri, të cilat përballen me diskriminim dhe paqartësi në përpjekjet për të përfituar nga programet e strehimit, ndërkohë që një ligj i ri mbetet i pazbatueshëm për shkak të mungesës së akteve nënligjore, kaosit administrativ dhe mungesës së vullnetit. Ky është titulli kryesor i Reporter.al sot. Ju kujtoj se pak më vonë do të kemi edhe 2 përfaqësues nga komuniteti egjiptian, sepse sot është dita ndërkombëtare egjiptiane, pra dhe përkon pikërisht me këto problematika. Skeda e pasurisë së deklaruar, Regleta Panajoti, kandidate për gjykatën kushtetuese, pra skeda e pasurisë së kësaj gjykatëse e bëhet sot publike tek Reporter.al. Gjithashtu mund lexoni, ish deputeti i PD-s Bars Pahia lihet në arrest shtëpie. Ky ishte lajmi i së shtunës dhe e fundit nga rajoni i Ballkanit. Përsëritja e zgjedhjeve në Stamboll mund të vendosë të ardhmen e Turqisë. Pra kemi lëvizur pak drejt Stambollit, gjithsesi ende
brenda Ballkanit, mbetemi, kështu që është titulli i fundit që lexojmë tek reporter.al. Eci më tej ndërkohë dhe jemi me një tjetër media dhe monitor dhe tek analizat që vinë si përherë nga ekonomia. Transferimi i fitimeve arrin rekord në janar dhe mars, pra në këtë periudhë. Edhe 1 miliard euro pritet të fluturojnë nga Shqipëria. Efekti tek kursi i këmbimit, me sa duket. Serbia triumfon me eurobondin 10 vjeçar, si e humbi Shqipëria garën për borxhin. Më shumë aborte në 2018, rritet përqindja e tyre nga gratë me shkollë të lartë, pra me sa duket ky është edhe vëzhgimi që vjen në monitor, shpenzimet që u rëndojnë shqiptarëve, ballkanasve dhe europianëve. Toka e kripur që po kthehet në ar, si po ngrihet në Karabasta, ferma më e madhe në Evropë. Maturimi i mikrofinancës, koha për një ligj, është kjo një pyetje që ngrihet pra tek monitor, ndërkohë mund të lexoni dhe të tjera nga vendi, 25 milion euro kredi për zonat rurale dhe urbane, një ekonomi globale e kohës së lirë dhe e fundit të monitor, zjarri i politikës djeg ekonominë. Pra, është ky vëzhgim që me sa duket bën edhe lidhjen e ngjarjeve politike dhe krizës së rënduar dhe me pasojat që sjell ajo në ekonominë shqiptare. Ne shkojmë tani tek lajmet nga Kosova, se në zotrinkoha.net është faqja e radhës që do të lexojmë shumë shpejt këtu. Supremja Salih Mekaj, fajtor, duhej të dënohej, është titulli i parë, ndërkohë i dyti, shkolla të ndara në ditën përfundimtare të vitit shkollor, është titulli tjetër pra tek koha.net sot në mëngjes. Ndërkohë Haradinaj synon rikthimin tek dialogu teknik, një tjetër titull nga politika kosovare. Tek sporti lexojmë Verderi shpërblen Rashicën me numrin e ri. Ndërkohë që pushuesve nga Kosova po u pëlqen Shëngjini, lirë dhe mirë, është një raport pra edhe me video, siç mund të dallojmë tek koha.net lidhur me plazhin e Shëngjinit dhe frekuentimin e këtij plazhi nga pushuesit kosovar. Për karrige në LDK, tensione në Podujev është gjithashtu një titull dhe e fundit, në Çeki protesta masive kundër kryeministrit Babis, është një titull pra nga bota që zëvend tek hapësirat e koha.net. Mirë, jemi tek CNN tani dhe tek shtypi ndërkombëtar për të parë dhe ngjarjet që vinë prandaj. Marrim shumë shpejt këtu se si do të një ndër skenaret edhe analizat që vjen tek CNN.com sot mëngjes në pjesën e majtë të faqes dhe titulli kryesor është si do ta pushtonte Kina Tajvanin. Pra, dhe shqyrtohet këtu mundësia e një sulmi nga ana e Pekinit, e cila është prej kohësh në situatë si shpata e Demokleut e varur mbi Tajpein, por në realitet si do të ishte ky sulm pra që është një, thonë ata, një ankth logjistik. Gjithashtu në qendër të faqes së CNN-it, fitoria e dytë, po themi, e opozitës në Stamboll, pra një fitore e thelluar pas kontestimit të parë të zgjedhjeve vendore në Stamboll, opozita e rrëzon Erdoganin në praktikisht kryeqytetin kulturor të vendit në Turqi atje. Gjithashtu do të shikojmë tek faqja e CNN-it, është shumë interesante nëse klikojmë mbi këtë avionin që lëviz atje, po bëhet fjalë për një plazh në Tajland, në ishullin Phuket, ku shumë njerëz kërkojnë të shkojnë pikërisht për të bërë fotot apo selfit me avionet që fluturojnë shumë pranë kokës së tyre. Më lart do të shfaqur një video. Nëse mund ta lëm për një moment, po. Por është shumë interesante dhe ju ftoj që ta shikoni atë tek brendësia e faqes së CNN-it, pra se si njerëzit shkojnë atje enkas për që në kaq pranë avionëve, ndërsa ata fluturojnë mbi kokat e tyre në këtë plazh në mënyrë që të bëjnë fotot mbretërshëndetëse. Po pra duket se si. Natyrisht ka edhe problematikën e vet dhe gjithçka tjetër shqyrtohet në këtë. Ti je i sigurt thua? Nuk e di, vetëm zhurma do të jetë e tmeshme, por sot njerëzit çfarë nuk kanë bërë për një selfie, janë përplasur nga trena, janë rrëzuar nga autobusë dhe lloj-lloj aksidentesh tjera për foton e përkryer që është një shenjë e kohërave që jetojmë. Ashtu është. Mirë, në rregull ishte ky dhe kishte kjo mësakt pasqyra e mediave online në këtë mëngjes. Ju kujtojmë si për herë të shkarkoni aplikacionin A2 CNN nëse doni të jeni të informuar gjatë gjithë kohës, sepse aty gjeni gjithçka, programet tona, informacionet orë ore, kështu që Dita Jonë është aty gjithashtu, nëse doni ka gjithë programet e A2 CNN. Por kujtoj me që jemi këtu, kujtojmë edhe pyetjen e ditës ndërkohë. Pra ju pyesim a do mbajtur zgjedhjet në 30 qershor, është kjo pyetja
e bëjmë të gjithë, është kjo pyetje bëhet në tërë programe televizive, në tërë na shoqëron gjatë gjithë ditës tonë, edhe kur pim kafe, besoj nuk ka moment që mos të ngrihet kjo pyetje dhe tentojmë të tërë të japim një përgjigje. Dhe kanë ardhur mjaft të tilla, e kam të vështirë në fakt për të zgjedhur, po që për shembull Dashi thotë demokracia është një lojë dhe votimet janë si fusha e saj dhe kush e ka faj nëse dikush del nga fusha e lojës, atëherë loja fitohet në tavolinë. Pra është ky një opsion. A duhet të mbahen zgjedhjet është pyetja juaj. Unë mendoj se duhet shtruar ndryshe pyetja dhe diskutimi. S'ka asnjë arsye pse njerëzit të shkojnë përpara kutive të votimit. Mendoj se ka ardhur koha që të gjithë ata politikanë të përballen me popullin dhe të dalin të përballen dhe me të vërtetën. Nuk ka zgjedhje në Shqipëri kur nuk ke alternativa dhe nuk ke pse të votosh, sepse populli gjithmonë është i humbur, është Feliksi që shkruan. Dhe më ka pëlqyer shumë komenti që na ka sjell Eltioni, e ka marrë pak më me sportivitet edhe me pak humor, dëgjoje. Ai thotë, pyesni një kandidat përdhëndër, i cili mendon se po martohet me një vajzë të virgjër dhe një muaj para dasmës merr vesh nga përgjimet se nusen e ka pak me bar dhe që ai nuk është babai. Çfarë do bënte? A do e bënte dasmën me shpresën se ndoshta barku është fryrje nga shëndeti dhe jo nga shtatzania? Je përgjigje? Mendoj se do të ishte krejt budall, po ta bënte. Megjithatë skenari është i ndërtuar pakës. Tashi, nëse kjo është shtatzani që ka zgjatur 2 vjet e gjysmë dhe ajo ende s'ka lindur, pastaj do ta çoja tek mjeku për tjetër vizitë, sepse Gjithsesi, më pëlqen ideja që të paktën e marrin edhe me ironi teleshikuesit tanë, sepse duhet marr tani më jemi dorëzuar të gjithë në këtë pikë, jemi të tërë në pritje për të kuptuar se çfarë do të ndodhi në 30 qershor. Por vazhdoni na shkruani se ka akoma komente të tjera, ndoshta gjatë ditës deri në orën 9 pa një çerek që jemi. Ka ata që shikojnë si detyrë, thonë zgjedhjet janë zgjedhje dhe jo punë qefi, qytetarët votojnë një herë në 2 vjet ose më herët kur ka zgjedhjet të parakoshme, por jo të shtyhen. Ky është mendimi i Kevinit. Por ka dhe nga ata të tjerë që thonë që zgjedhjet nuk duhen bërë sepse nuk garantohet vota e lirë e të tjera si këto. Pra, janë opinione të ndryshme, vazhdoni na shkruani, do të kemi mundësi ti rilexojmë sërish gjatë emisionit tonë. Mirë, shkëputemi për pak tani. Për shumë pak, se zotrin, do të shikojmë disa prej imazheve që vijnë nga bota për të pasqyruar fundjavën si ajo shkoi anë ban globit. Ju ftojmë ti ndiqni dhe në anën tjetër pastaj do të flasim pak për teknologjinë me Geron Tachin që vjen këtu për të na folur për librën, kësaj radhe jo një parti e drejtuar nga Bemblushi, por një kriptomonedhë e ideuar nga Facebook. Ja ku jemi sërish së bashku këtu në Dita Jonë, ekranin a 2 CNN. Çdo të hënë, zoja zotrin, pikërisht në këtë orë, ne na bashkohet Geron Tachi, i cili është njeriu i teknologjisë këtu në Dita Jonë. Është hashtag rubrika e cilën ai e sjell me vete dhe sot do të flasim për kriptomonedha. Kriptomonedha, do të flasim për para, apo para janë monedha të kripura këto? Pse që kripto? Tani janë shumë të kripura, sepse deri tani kriptomonedhat i shërbenin vetëm
kompanive të cilat bënin transaksione në darknet apo në internetin e padukshëm, le të themi, kurse tani po dalin në sipërfaqe. Ne kemi trajtuar një emision dikur për kriptomonedat, por këtë javë ka ndodhur diçka mjaft e rëndësishme. Facebooku ka deklaruar se do krijojë monedhën e parë globale. Dhe kjo ka shqetësuar të gjitha bankat e Europës. Ka shqetësuar? Po. Dje aktualisht banka... Kronikën më mirë, Geri, mos ta i thuaj të tëra tani. Ndjekim kronikën dhe më pas do të shikojmë sepse duket që është shumë interesante si temë. Ndjekim. Facebook deklaron se po planifikon të përhap një monedhë të re me shpresën për të ndryshuar ekonominë globale. Facebook ka lidhur miliona njerëz midis tyre, ju ka dhënë mundësinë të komunikojnë e dërgojnë mesazhe, foto, muzikë, video, por nuk ju ka dhënë mundësinë të transferojnë vlera monetare. E pikërisht në momentin kur është sulmuar si i pabesueshëm, Facebook propozon një monedhë universale për të gjitha ndërveprimet financiare. Monedha do të quhet Libra dhe do të jetë integruar në Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger. Gjithashtu Facebook po krijon një kompani të quajtur Calibra, e cila do të krijojë produkte dhe shërbime rreth Libra. Dhe ajo është kompania nga e cila Facebook do të marrë fitimet, pasi organizata Libra do të operojë si OJF me qendër në Gjenevë, Zvicër. Facebook do të ndajë kontrollin e kësaj monedhe me mbi 27 partnerë të tjerë të fuqishëm financiar, si PayPal, Visa, Mastercard dhe Stripe, të cilët do të ndihmojnë tregtarët të përdorin Libran. Dhe disa kompani elitare teknologjike, si eBay, Lyft, Uber, Spotify dhe Mercado Pago, të cilat do të adoptojnë këtë monedhë në platformat e tyre. Monedha e re Libra do thjeshtëzojë lëvizjen e parave nga një person në tjetrin, pavarësisht të shtetit se ku ndodhet, dhe siguria e saj do të garantohet nga parat të vërteta. Pra nëse fut euro apo dollar në Libra, do të marrësh euro apo dollar prej saj. Kjo do ta bëjë këtë monedhë digjitale mjaft të qëndrueshme krahasuar me Bitcoin. Libra do fillojë të jetë e përdorshme në gjysmën e parë të vitit 2020, nëpërmjet një aplikacioni të quajtur Calibra, i cili do shërbejë si portofol për të kursyer, dërguar, fituar apo paguar me Libra. Me sa duket tani më do të fillojmë të përdorim Libra, na? Si lindi na nis aty ku filloi gjithçka? Pse kjo nevojë e Facebookut për të patur monedhën e tij? Është një, le ta themi, do ta kthej Facebookun në kompaninë më të qëndrueshme për rreth 100 vite të ardhshme, nëse kjo gjë funksionon. Por Facebooku është treguar mjaft i zgjuar, grupi Facebookut dhe Zuckerbergu, duke dalë jashtë partneritetit 100% të kësaj monedhe dhe ka ftuar kompanitë më të fuqishme aktualisht sot që merren me transferimet e produkteve në mënyrë digjitale në internet, si për shembull PayPalin, eBayin, Mercado Pago që kontrollon komplet tregun e Argentinës, Brazilit apo shteteve të tilla. Dhe është mjaft interesante sepse ai ka chargjuar, i ka taksuar të kompanitë pak më paguajnë rreth $10 milion secila për të qenë pjesë e një komiteti që do funksionojë në formën e një organizate jo qeveritare, ku secila nga këto kompani do të ketë nga një vot. Dhe e çuditshme është që realisht janë 100 kompani dhe si do ja bëjmë bashkëpunës tënde disa prej markave shumë të njohura, po themi. Është Visa, është Mastercard, por hilja dhe pse Facebooku thotë që të gjithë thonë që kjo kriptomonedhë është në pronësi të Facebookut, është realisht Facebooku në këto 100 kompani ka një kompani tjetër, e cila quhet Calibra dhe është një nën kompani e Facebookut, pra Facebooku realisht ka 2 vota në këtë OJF, e cila do ta ketë qendrën në Bazel në Zvicër dhe do marrë vendimet për këtë monedhë globale të re që do startojë. Ka filluar të praktikohet, më thënë në ç'fazë është? Jo vetëm që ka filluar, por domethënë ka filluar ndërtimi i asaj që quhet blockchain, ku në qendër të blockchainit është një nga individët për mua nga më të zotët që ekzistojnë sot, që është David Marcus dhe drejtori produkti ka marrë Kevin, se ka marrë me letra nga që janë të gjithë njerëz shumë të njohur, edhe duhet ta gjej, më duket se quhet Kevin Will ai çuni, i cili ka qenë drejtori i produktit për Instagramin dhe Twitterin. Pra kanë me përvojë dhe që di se çfarë, që kanë goxha eksperiencë në tregun dhe krijimin e produkteve digjitale dhe besoj se dje në darkë po lexoja që qendra e bankave qendrore të shteteve të G7-s ka dhënë alarmin për ndryshimin e kushteve financiare në glob. Okej, le të flasim pak për këtë, sepse jemi duke jetuar në kohëra të cilat qartës janë ndryshe nga ato të cilat kaluan parë. Ka ikur koha tani e lagurit të gishtave në përshtym për të numëruar se sa të mëdha parash, fatmirësisht po themi edhe për higjienën në këtë rast, por po hyjmë në një teknologji e cila mund të bëj
edhe më të sigurt, ti shkon në një udhtim, nuk ka edhe të duhen, po them, një shumë e caktuar parash për të shpenzuar për akullore etj siç njerëzit bëjnë në udhtimet, e ti nuk do që të humbasësh 2000 eurot e tua të vëna me kujdes, po themi, gjatë udhtimit dhe pastaj të mbetesh keq. Kjo është një mënyrë për të bërë gjërat më të thjeshta, më të sigurta, më të lehta në transportin e parave, apo jo. Po do të di edhe se si të funksionojë. Kjo është besoj si do jetë ndryshe nga çfarë bëjmë tani neve. Ne na duhet të shkojmë në bankë, të rreqim ca para, sepse në shumë pika në Tiranë nuk ti marrin kartat akoma, kështu që të duhet cash me vete dhe duhet mbash patjetër letra në portofol. Tani na trego pak si do jetë e ardhmja. Tash karta e kreditit tjerë do jetë histori. Edhe karta e kreditit del nga... Edhe karta e debitit. Po keshi mbetet akoma? As kesh nuk do... Edhe keshi? Edhe keshi ikën. Atëherë juve nëpërmjet aplikacionit të Facebookut, që keni aktualisht, nëpërmjet aplikacionit të Messengerit, apo WhatsAppit, juve mund të merrni para nga një person kudo në botë. Ose mund të dërgoni para një personi kudo në botë. Siç e dërgon një foto? Siç e dërgon një foto. Dhe më e rëndësishmja është që Facebooku ka planifikuar edhe kredi apo dhënje libra falas, libra quhet moneda, nuk ka lidhje me benin. Jo, qartë. Dhe mund të merrni libra dhe me këto libra juve mund të bleni gjëra online. Pra nëse juve jeni në Amazon edhe doni të bleni diçka dhe duhet të kaloni kartën e kreditit atje, verifikimin e bankës apo diçka tjetër, tashmë mund ta bleni direkt një gjë nga me libra. Është e sigurt deri? Patjetër që është e sigurt sepse është mjaft e sigurt sepse janë në lojë mjaft kompani të fuqishme që do ta ofrojnë këtë monedë, do ta rregullojnë këtë monedë dhe pjesa tjetër është që më fal. Po. Se po fillon më duket të bëj llogaritë dhe s'po dalin. Po më tregon që mund të blesh gjëra në eBay me këtë, po që tani unë në eBay nuk blej dot as me lekë shqiptar, as me para keq, që tani unë do të përdor një formë finance për quajtur. Pikërisht, dhe libra do ta zgjidhë. Po për gjërat të zakonshme, gjërat të përditshme, unë dalë do të blej një libër që më pëlqen e shoh atje. Tendenca e Facebook kur e prezantoi këtë për herë të parë, tha, unë do të jap mundësinë 1.2 miliard njerëzve të cilët janë në Facebook dhe nuk kanë një llogari bankare. Dhe këta njerëz do kenë mundësi të futen në sistemin global ekonomik. Pra, libra nuk do funksionojë si cryptocurrency të tjera, por libra do funksionojë në këtë mënyrë. Do konvertoj lekun apo monedhën e një vendi në libra dhe anasjelltas. Pra, do ketë ATM, ku nga të cilat juve libra do t'i ktheni në para, apo në qoftë se unë jam në Amerikë dhe juve më dërgoni mua 10 libra, atëherë unë këto 10 libra do t'i nxjerr në Amerikë si dollar. Por që unë do ju dërgoj juve 10 libra, juve do t'i nxjerrni si monedhën aktuale vendase me pothuajse zero konvertim. Dhe si një faktor i përbashkët, pra. Pikërisht, po. Pra, pavarësisht se ku e dërgoj unë, konvertohet në monedhë vendase. Po, cili është ndryshimi nga Bitcoin? Po se Bitcoin është i ndërtuar nga një kompani të cilën neve nuk e njohim shumë mirë. Pra, është një cryptocurrency e cila ka ndëtur gjithmonë në errësirë dhe ka patur goxha luhatje të forta në vlerën e saj, kurse libra pretendon që të ketë qëndrueshmëri financiare dhe këtë konvertim kaq të thjesht në monedhën aktuale vendase, nuk Bitcoini nuk e ka. Po mirë, çfarë fitimi ka Facebooku nga gjithë Po, kjo është e gjithë loja. Facebooku ka thënë që unë nuk do kem një fitim të madh me këtë gjë. Por dhe prandaj organizata është një organizatë jo qeveritare, por fitimi do jetë në ato që Facebook e ka ndërtuar si nën kompani që quhet Calibra, e cila do prodhoj produkte financiare ndërtuar mbi libran. Pra, në nivelin e dytë fillon fitimi paras, ndërsa në nivelin e parë thotë ta ndërtojmë njëherë infrastrukturën, pastaj çojmë çfarë mund të bëjmë me ta. Kjo është kush fiton, kush humbet? Kush humbet? Këtu humbasin shumë sistemi financiar aktual, humbasin bankët. Bankët ka qenë në alarm që gjithë të kohë këtë javë. Për shembull edhe Banka e Anglisë, G7 direkt ndërtoi një task force që do vëzhgoj librën se si do sillet në treg. Banka qendrore e bankave qendrore, që neve nuk kishim dëgjuar në herë emrin, kësaj radhe doli hapur, ta priti herë që po bëka këtu. Ekziston. Pritë ishim po brava një muri, do të shtojmë pikturë dhe hapet një mur dhe banka qendrore. Dhe dolën ata dhe kanë kërkuar direkt, domethënë. Janë të shqetësuar me Po patjetër sepse kjo tenton të ndryshojë rendin global se si do funksionojnë produktet financiare më mbrapa. Ti si ekspert i kësaj fushë, mendon që do të gjejë vërtet një përdorim të zgjeruar, do jetë vërtet pjesë e jetës tonë, sepse duhet të thotë çdo iniciativë që ka marrë paktën Facebook
kemi parasysh atë që kemi parasysh. Facebook ka edhe ka patur përgjithësi sukses apo jo? Shiko, Facebook ka qenë sukses. Si e parashikon këtë, një dështim apo një sukses? Është shumë gjithë të po. Është një përgjigje që nuk e jap dot. Nuk e jap dot. Por domethënë sepse kam dy faktorë. Pse mund dështoj? Mund dështoj sepse Facebook prioritet ka social network. Nuk ka prioritet as realitetin virtual që nisi një herë dhe harroi. Nuk ka nisur shumë produkte. Kurse pjesa tjetër që Facebook mund t'ia dalë me sukses është partneriteti që ka. Dhe partnerët janë me vërtet fuqishëm. Domethënë fusësh 2,1 më fuqishëm kreditet në botë, Visa dhe Mastercard, të fusësh PayPal-in në lojë, të fusësh Mercado Pago që kanë super treg në vendet Hispanics. Okej. Kjo do hispanike besoj se janë vërtetë. Nga spoti që ti na solle këtu për ta shoqëruar këtë që kam përshtypjen është prodhuar nga Facebook edhe njerëzit që janë marrë me këtë. Ai që vjen re unë për shembull është një grua në treg pa hapur që po shet aty me lagje të varfër. Pra apo ata që këndojnë atje me televizorët, ju do të them që konsumatorët nuk paraqiten si njerëz të mundësit edhe të kështu po janë. Kjo ishte ideja që Facebook thot, unë kam 90 milion biznese të regjistruara në Facebook. Dhe këto janë biznese të vogla. Dhe kam me miliona njerëz të regjistruar në Facebook. Dhe shumica e këtyre njerëzve janë nga këto vende që janë vende në zhvillim, si Shqipëria, si Meksika, të cilët nuk kanë një akses financiar të saktë, apo nuk marrin dot kredi, nuk kanë një bankë. Atëherë unë do ju bëj të mundur këtyre njerëzve që këta të fillojnë të kryejnë transaksione financiare. Pra, ai tregu aty ka dalë për faktin se dikush që shet rroba në treg nuk e bën këtë gjë në një ekonomi formale. Pra ti do të mund të blej edhe rrobën në treg, po themi me libra, patjetër, sepse shkon në tregun pazar dhe bën, po themi nëse unë jam një tregtar edhe po shes këtë gotën, edhe unë jam panipt. Atëherë dhe unë nuk mund të marr para me ty, atëherë ti mua mund të japësh libra nga llogaria jote e Facebookut në llogarinë time. Do ketë për abuzime me që jemi këtu? Do ketë abuzime. Do ketë abuzime, kjo është edhe shqetësimi i bankave. Dhe për shembull në vendet që janë në zhvillim ne paraqitet një risk shumë i madh, sepse neve nuk kemi mekanizma kontrolli shumë të forta. Për shembull fakt për këtë, për shembull mund të shikoni Shqipëria ishte në Tier 2 kur u bë raporti i Departamentit Amerikan Shtetit këtë javë për trafikimin e njerëzve. Pra, ka probleme. Por që Facebooku thot do thym ca gjona, po pastaj. Kam përshtypjen që ka dhe transparencë që ofrohet me atë, sepse po themi keqbërësit nuk do preferonin të shkëmbenin parat me libra duke menduar që Facebooku i përgjon, edhe di se çfarë po ndodh, sepse kjo do ishte një garanci për njoftimin e autoriteteve etj. Ajo që po shqetësohet më shumë bota është humbja e privacitetit, sepse nëse Facebooku di ku jeni juve, di ku keni miq, di se çfarë bëni gjatë ditës, di se çfarë keni bler, di se sa lekë keni. Aty pastaj nuk ka ngelur asgjë tjetër. Do të aty rimendojmë të themi na ka marr malli për ato parat kesh që kishim në dorë, që i shikonin. Po keshin kjo ka që anonimitetin e ruan. Po pra, paktën di se cili e di se sa. Kjo nuk është diçka e re. Domethënë për Europën dhe për Amerikën. Sepse po të shikojmë Kinën, Kina e ka implementuar këtë lloj sistemi. Pra Kina ka një aplikacion që quhet WeChat ose Alipay ku kinezët kanë në celularin e tyre mund të fotografojnë atë që quhet QR code, që është le ta thesh ai katrori me ato, është karabina të zeza dhe automatikisht ai nxjerr sa vlerë ka produkti dhe automatikisht aplikacioni bën pagesën. Shumë përpara Kina në këtë aspekt. Përpara të paktën po, kur për të patur. Jo, është goxha përpara Kina. Mirë Geri, shumë interesante ishte kjo temë kësaj dite, vërtet. Tani të shohim çfarë do bëjmë aquí. Shikojmë, këtu jemi ne, nuk ka problem. Do shikojmë dhe pasojat e gjithë kësaj. Sa libra e ke rrogën, është. Po pra, çu do shkoj tani në të ardhmen, me sa kuptoj. Mirë Geri, vërtet faleminderit që ishe me ne. Faleminderit. Okej, tani më thon Garigja pak minuta publicitet dhe më pas bëhemi gati për të marrë edhe bllokun e dytë të informacioneve, të sportit, një mbështrim mbi motin sërish, pra gjithçka këtu në Dita Jonë. Rikthehemi pas pak. Sërish së bashku jemi gjithmonë drejt për drejt këtu në A2-sine në Dita Jonë. Mirë se keni ardhur në program Zë njerëz zonja zotrin. Tani është koha për të informuar për së dyti. Do të takojmë edhe një herë në bllokun informativ. Kolegun tonë Erion Dushi, linja është për ty. Faleminderit.
Kjo javë pritet të jetë ngarkuar me zhvillime politike, duke nisur nga sot kur socialistët do të mbledhin kryesin që në 8:30 minuta me fokusin tek 30 qershori pa anashkaluar dhe kërkesën për shkarkimin e metës. Presidenti ndërkohë duhet të paraqitet në orën 10 në Komisionin e Ligjeve për dëgjes, por përmes një letre zyrtare drejtuar kryetarit Ulsi Manja, ka refuzuar duke thënë se dekreti i tij që anulloi zgjedhjet e 30 qershorit është i detyrueshëm për të zbatuar nga të gjithë, përfshi këtu edhe vetë kuvendin. Procesin për shkarkimin e tij Meta e quan të rrem, të pambështetur në argumente kushtetuese dhe verbërisht politik. Nga përmeti ku prit me protesta nga mbështetës të Partisë Demokratike, kryeministri Rama zbulon me ironi planin e presidentit Meta për shtyrjen e zgjedhjeve më 21 tetor. Rama u shpreh i bindur se në fund të javës shqiptarët do t'i bashkojnë kutivet votimit dhe nuk ka kthim pas. Më serioz do duk në dropull kur foli për ndëshkimin e atyre që kërkojnë të dalin mbi ligje. Liri, caktoj këtë datën këtu se shoh një dysh. Edhe duhet të jetë 21. Dhe shiko, është edhe një të këtu. Është edhe një të. Nuk e di tani, a është tetor? As është tetor, po ti shikoj e vetë të. Edhe do dilte në filxhan. Do dilte Liri, do thoshte në këtë datë nuk do të çmendet asnjëri. Kolegji zgjedhor do të vendosë nëse më 30 qershor do të mbahen ose jo zgjedhjet, por Partia Demokratike pretendon se ai nuk është organi i dur për të gjykuar dekretin e presidentit. Sekretari për çështjet zgjedhore Ivi Kaso tha se i vetmi organ që mund të shprehet për 30 qershorin në gjykatën kushtetuese e në mungesë të saj dekreti i Metës është në fuqi. Edi Rama ka vetëm një rrugë për të shpallur të pavlefshëm dekretin e presidentit të Republikës: ankimimin e tij në gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Rolin dhe kompetencat e gjykatës kushtetuese nuk mund t'i marrë as Edi Rama, as kamikazët e tij në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, as kolegji zgjedhor, siç ka paralajmëruar kryeministri i votave të vjedhura me krimin. Vijoj me të tjera zhvillime, 9 persona u arrestuan dhe 22 të tjerë u proceduan penalisht pasi akuzohen për prodhim dhe tregtim të produkteve ushqimore dhe pijeve të falsifikuara. Arrestimi i tyre u bë në kuadër të operacionit ndërkombëtar të koduar Opson 8. Gjatë këtij operacioni në Shqipëri janë kontrolluar rreth 244 subjekte tregtare, persona fizik, punishte dhe automjete transporti. Ky operacion është zhvilluar në bashkëpunim me Interpol dhe Europol. Shtetet e Bashkuara ndërmorën sulme kibernetike ndaj sistemit iranian të armëve pasi presidenti Donald Trump ndaloi bombardimet ajrore ndaj këtij shteti. Kjo konfirmohet nga një raport i Washingtonit që citohet nga mediat amerikane. Sulmi kibernetik që aktivizoi sistemet kompjuterike që kontrollojnë lëshuesit e raketave dhe predhave, shkrua në Washington Post. Ky aksion ishte kundërpërgjigje për rrëzimin e një droni amerikan pa pilot, si dhe për sulmet ndaj naftë mbajtësve në gjirin e Omanit. Për këto dy zhvillime, Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuzojnë Iranin. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim bashkë. Faleminderit Erion, ja ku e dëgjuat zonën sotrin bloku i dytë informativ i mbyllur pra me këto lajme midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Iranit. Shumë interesante edhe kjo ngjarje atje. Erioni na ndihmon ta ndjekim edhe këtu në Dita Jonë. Tani është koha për të parë se si do të jetë sot moti mbi Ballkan, brigjet perëndimore të Bashkimit Evropian e gjithçka tjetër që vjen nga kontinenti këtu në një zgjerim të hartës, siç e quajmë herën e dytë me Tanja Porja. Tanja. Po, përshëndetje, sërish, në fakt, Europa këtë javë ka informacione shumë të pastra në lidhje me kushtet e motit. Le të vijojmë të startojmë me valin e të nxehtit afrikan që po ngjitet lart drejt Europës. Presim që edhe gjatë kësaj jave e gjithë pjesa perëndimore që nga ngushtice e gjilë perëtari deri lart në Skandinavi, e gjithë kjo shtrirë të ketë temperatura ekstremisht të larta, temperaturat të cilat prej shumë vitesh nuk janë shënuar në këtë zonë. Pra presim sepse kemi lexuar në lajmet që pritet të fillojë nga sot dhe hënë, arrin 40-41 gradë në Gjermani, po dëgjoja që ata janë të terrorizuar, duke pritur këtë val të nxehtë dhe po flitet vetëm për këtë. Po, e prek Shqipërinë? Fatmirësisht, Shqipëria të paktën deri me 30 qershor mbetemi disi në periferinë, do të kemi temperatura 38 me shumë rezerva them 39-ën, por siç ishte edhe e gjithë forma e valës të nxehtit, pra shtrihet në gjithë perëndimin deri lart në Skandinavi dhe temperatura është shumë e qartë në hartë dhe është duke u ngjitur dhe temperatura 30 gradë për 30, 32 deri në 35 gradë janë shumë të larta për Gjermaninë, kanë shënuar dhe verën e kaluar, por temperatura
39-40 gradë, për zonat qendrore të Europës janë ekstremisht të larta, pra janë temperaturat të cilat janë shumë të rralla. Megjithatë, pjesa tjetër e kontinentit, pra kryesisht Juglindja dhe Lindja, mbeten në periferi të kësaj vale të nxehtit. Për sa i përket vranësirave dhe dëshirave dhe për ditën e sotme kemi kryesisht kthjellime në zonat qendrore dhe në pellgun e Mesdheut, kemi vetëm në brigjet perëndimore të Europës vranësira dhe rreshje të pakta, por rreshjet janë të fokusuara kryesisht në Europën juglindore dhe kryesisht mbi Ballkan, duke përfshirë dhe zonat veriore dhe lindore të territorit shqiptar. Shkurtimisht për Shqipërinë, Bregdeti dhe zona ulët me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, mundësia për shije në Bregdet dhe zonë ulët është thuajse zero, ndërkohë zonat lindore dhe veriu mbeten me vranësira gjatë gjithë ditës së sotme dhe rreshje, kryesisht në veri dhe në zonat lindore. Nuk përjashtohet mundësia për shira të përkohshme dhe në zonat të ulta, po citojmë Shkodra, pjesërisht të Lezhë dhe më pas më poshtë Elbasani dhe një pjesë e Beratit. Dhe çdo pjesë, domthonë për te këtyre qyteteve drejt Lindjes dhe Veriut, ajo zonë do të jetë me rreshje gjatë ditës së sotme. Temperaturat janë freskuar lehtë në mëngjes, një freskim do të ndjejmë edhe në orët e mesditës. Presim që për të martës të kemi temperatura të larta dhe kulmojnë me datën 28, 29 dhe 30 qershor, pra 3 ditët e fundit. Pra temperaturat larta, do të pyesim, kemi kohë dhe për 30 qershorin se si do të jetë, nëse do të jenë temperaturat larta vetëm politikisht apo edhe moti do të bëjë nga atmosferike. Faleminderit Tanja. Çfarë do të bëj do të jetë nxehtë me 30 qershor, ka vështirë një formë apo një tjetër. Mirë, edhe një vështrim tjetër mbi trafikun, si thua, është ora 7:56 minuta, kështu që besoj do të ketë lëvizje dhe ndoshta e duan teleshikues se ta dinë se si është në këtë moment trafiku në Tiranë, nëse ka filluar si për lëvizje. Trafiku është i kuq, zonë zotrin në Tiranë tani, sipas kodit të ngjyrave, është ajo ngjyrë e cila na tregon edhe ku trafiku është më i ngadalt. Po shikoni në Vishnje shënohet pra hyrja e Tiranës tu ka ngadalësime mbasi keni kaluar Casa Italia në atje tek outleti, pra dhe hyni drejt rreth rrotullimit të Shqiponjës, do të shikoni se është e vështirë pra për të kaluar. Gjithashtu dalja e rrugës Teodor Keko drejt rreth rrotullimit të Shqiponjës, pra dalja nga Tirana, gjithashtu është një pritje, jam i sigurt që të gjithë keni kaluar orë të tëra atje, po t'i mbledhim, ndaj e keni shumë të qartë se për çfarë po ju flas. Ndërkohë, rruga Lord Byron, e cila është degëzim nga rruga Dritan Hoxha, është e ngadalësuar për shkak të daljes pra të vështirë nga Tirana edhe përmes rrugës Dritan Hoxha, edhe këtu ka pritje tek qendra Gintash, siç quhet në kur i afroheni rreth rrotullimit të Shqiponjës. Don Bosco gjithashtu shënohet me portokalli dhe të kuqe, që tregon se dalja në Unaz nga Don Bosco është e vështirë. Unaza e sipërme gjithashtu në të dy krahat e veta ka ngadalësim, po sidomos zbritja nga stacioni i trenit drejt rreth rrotullimit të Shqiponjës pra. Pjesa e sipërme e rrugës, rruga Asim Bokshi, është më e ngarkuar. Shikojmë gjithashtu se është e ngarkuar edhe zona drejt tregut industrial dhe shumë ngadalë lëvizet në rrugën e Dibrës, ndërsa jeni për krah, duke zbritur poshtë pra nga kino studio për krah qendrës spitalore universitare Nën Tereza, do të keni pritje. Rruga e Dibrës është e ngadalt edhe në fundin e saj tek takimi me rrugën e barikadave, po ta shikoni dhe gjithashtu rruga Zini Sako, që është rruga e Oxhakut, siç e kemi njohur ndryshe. Rruga e Oxhakut pra është e ngadalt për shkak se e ka të vështirë që të dalin në rrugën e Dibrës, e gjithashtu edhe në rrugën Xhenfize Keko, pra në anën tjetër gjithashtu. Shikojmë se edhe rruga Elbasanit dhe Unaza e poshtme, bulevardi Jean d'Arc, janë ngadalta në këto momente, është e hënë zonë zotrin, nga sa duket pra qarkullimi në Tiranë është e vështirë. Këtu po shikojmë urën e tabakëve dhe gjithë zonën që vjen nga rruga e barikadave drejt rrugës së Elbasanit, pra ka ngadalësime, siç mund ta shikoni në qendër qytetit tani është një zvarritje, po e quajmë e mjeteve. Në qendër qytetit gjithashtu në rrugën Asim Bokshi, në rrugën Elbasanit keni ngadalësim që nga ambasada amerikane, praktikisht deri tek kryqëzimi me Unazën, rruga Elbasanit është e ngadalt. Shohim edhe zonën e Bllokut dhe bulevardin Dëshmorët e Kombit, ka edhe ajo bashkë me rrugën Sami Frashi dhe Abdy Frashi, vonesat e zakonshme të kësaj ore. Mirë, do lëmë me kaq në këtë moment të trafikut, do të lidhemi pastaj me sportin, por siç e shikoni pra është një lëvizje e vështirë, është e hënë dhe njerëzit kanë dalë tani më janë në rrugët e qytetit. Ka filluar lëvizja gjithsesi. Mirë, tani lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi Kris Martiron atje, i cili na pret. Besoj Kris do na flasësh për një rekord kombëtar apo jo në kërcim së gjati. Po, është e vërtet, do të flasim për shumë sportshin, është Izmir Smajlaj që ka vendosur rekord kombëtar në disiplinën e kërcimit së gjati.
talenti shkodran regjistroi një shkëputje mbreslënse 8.11 metra, duke vendosur njëkohësisht edhe rekord të ri personal. Mbështetja dhe emocioni që përjetova në stadiumin e vendlindjes sime në Shkodër më ndihmuan të fluturoj mbi pis duke deruar sërish Shqipërinë. Shihemi së shpejti në rekorde të tjera. Ishin këto fjalët me të cilat atleti 26 vjeçar shprehu lumturinë në rrjetet sociale. Rekordi kombëtar i Smajlajt është për momentin performanca e 4 në Evropë dhe e 21 në botë këtë vit në kërcim së gjati. Kosova nuk një rival në sportin e judos. Kampionja olimpike Majlinda Kelmendi fitoi medaljen e artë në lojrat evropiane Minsk 2019 pas suksesin ndaj rivales ruse. Të dyja judistët garuan në kategorinë deri në 52 kg. Kjo është medalja e parë e artë në historinë e Kosovës që regjistron 2 pjesëmarrje në lojrat evropiane dhe e 4ta personale për Kelmendin. Ndërkohë në Bielorusi triumfoi edhe judistja tjetër e Kosovës Nora Gjakova, e cila në kategorinë deri në 57 kg arriti të fitojë medalje të argjend. Të ndrojmë tërësisht atmosferë, do të flasim për merkaton evropiane të futbollit dhe një nga çështjet më të nxehta e ardhmja e mbrojtësit të talentuar të Ajax, Mathias de Ligt, për javësh lidhet me skuadra si Barcelona apo Manchester United, por tashmë duket se situata ka ndryshuar. Mediat holandeze kanë zbuluar detaje nga oferta që kampionët e Italisë Juventus kanë bërë për të bindur 19 vjeçarin dhe klubin e Ajax. Zonja e vjetër ka gati 70 milion euro dhe një pak që mund të variojë nga 15 deri në 20 milion euro për yllin holandez. Shpresat për këtë transferim janë rritur ndjeshëm në kampin e bardëzinjve, që pas atij komunikimi mes De Ligt dhe Cristiano Ronaldos në përfundim të finales së Ligës së Kombeve. Këto ishin informacionet edhe për këtë blok të dytë sportiv. Faleminderit Kris, interesante edhe Majlinda Kelmendi në lojrat evropiane që Krisi përmendte më herët, por interesante është fakti që në Bielorusi Kosova ende nuk njihet si shteti i pavarur, e megjithatë në Bielorusi Majlinda Kelmendi shënon fitoren, e gjithashtu Rusia nuk e njeh Kosovën, por ajo që u mund nga Majlinda Kelmendi ishte kampionia ruse, kështu që 2 mosnjohje edhe 2 tuçe. Është vërtet. Po nuk thuhet më kohë që sporti gjithmonë është dhe arti, po sporti nuk flas gjithmonë shumë hapa përpara ndaj politikës shpesh herë. Mirë, në rregull, tani është momenti pak minuta publicitet shkëputemi dhe do të jemi në studio për të komentuar pak të javë politike që lan pas, po pse jo dhe atë që na pret, sepse jemi të dielën kemi zgjedhjet e mundshme të paktën 30 qershori, për disa është ditë zgjedhje, për disa jo. Këtë do të përpiqemi ta kuptojmë. Do të kemi producente Merita Aklen për diskutuar rreth këtyre temave të nxehta të kësaj jave të nxehtë qershori që na pret, rikthehemi pas publicitetit. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin e A2CNN, tani për të folur për politikën, zonja e zotrin, siç bëjmë çdo të hënë me Merita Haklen, është producente e politikës këtu tek ne. Flasim pak për këtë javë të fundit e pa precedent në historinë po e quaj e shkurtër të demokracisë shqiptare, që të vim në një javë para zgjedhjeve. Dhe nuk dim se çfarë do të ndodhë. Nuk dim eksaktësisht se çfarë do të ndodhë, nuk kemi patur një fushat që meritonim që ta kishim, as premtime nuk na kanë dhënë asnjë praktikisht, sepse ka qenë fusha hapur. Merita, për çfarë do flasim sot? Java e fundit, për të thënë fundi apo fillimi i fundit, nuk dim si ta konsiderojmë këtë, pasi në kushte normale do të kishim që në java e fundit të një fushate zgjedhore do të marrim si secili prej forcave po do ishte trumpetuar e duke rënë daulleve të saj. Megjithatë, opozita një farë aksioni ka patur, sepse po themi nuk është se ka ndenjur gjatë gjithë kësaj kohe. Protestat u bën 9 kombëtare, e fundit ishte të premten. Si e pe atë të premtes? Ishte protestë paqësore, e paralajmëruar rreth një javë më përpara, pasi u përcaktua kjo datë, atëherë kur ne thamë që Lulzim Basha bëri një diferencë ndryshe nga 16 shkurtje në vijim ku nuk flitej për thirrje për protestë paqësore, nuk flitej dikur për manifestim qytetarie dhe të vlerave europiane. Zoti Basha doli në një konferencë për shtyp dhe paralajmëroi se 21 qershori do të ishte një protestë paqësore, por në fakt ajo që pasoi këtë deklaratë kryetarit të opozitës ishte e kundërta e kësaj, pasi pam që betejë zbriti nga qendra në bazë, në terren, ku në bashkitë e djatha, në bashkitë e opozitës kryesisht pati një përplasje të
opozitarëve të policisë bashkiake me policinë e shtetit për lirimin e KZ-zëve, ato duke pretenduar që dekreti i presidentit është në fuqi që anullonte datën e zgjedhjeve dhe pala tjetër policia e shtetit duke mbrojtur datën 30 qershor si datë të zgjedhjeve. Duke parë këtë precipitim të situatës që kulmoi në Kavaj dhe në Shkodër, pa më pas një rikthim të Lulzim Bashës në thirrjen e tij për protest paqësore me 21 qershor, si kundër një natë më përpara, pam edhe një angazhim në fund të protestës së Shkodrës, në fund të fushatës të kryeministrit Rama në Shkodër, një tërheqje edhe nga ana e vetë demokratëve, Voltana Dejme me Flamur Nokën që bënin thirrje qytetarëve, protestuesve që të mos sulmonin mbi forcat e rendit, mbi policinë e shtetit. Pati një si ndarje me thik në atë moment ku gjithçka kishte prekur kulmin dhe po mendoj se çfarë do të ndodhte në të vërtetë me 21 qershor, patëm një reagim të ambasadës amerikane ku bëhej thirrje ndaj të gjithë palëve për maturi, për protestë paqësore, por edhe për sigurim të një procesi zgjedhor të vërtetë dhe me integritet, si kundër kërkohej që nga opozita të kishte një shprehje të qartë, një thirrje të qartë që protesta e të premtes do të ishte protestë paqësore dhe brenda pak minutash kemi pasur një ndërhyrje të zotit Basha në opinion aty ku deklaroi që do të ishte në protestë së bashku me bashkëshorten dhe me fëmijët e tij. Dhe pam që ishte një protestë pa asnjë shashk të hedhur, pa asnjë flakadan, mesazhet ishin po ato që duhet largimi i kryeministrit Edi Rama, qeveri tranzitor, që gjithçka të marrë fund, megjithatë protesta ishte super paqësore. Kjo protestë pikërisht super paqësore, natyrisht është diçka shumë pozitive dhe disa e vlerësuan, por sidomos brenda demokratëve nuk u pa shumë si thua, nuk është e përkrahur shumë këtë qetësi që u tregua dhe maturi, ta shprehim kështu, nga opozita në këtë protestë. Prisnin ndoshta në atë vazhdimsinë duke u justifikuar që ky pushtet ndryshe nuk mund të rrezohet pra me këto protesta paqësore. Ndoshta ishin të gatshëm ose më tepër në favor të asaj dhune që është treguar deri më sot dhe e pan këtë si një tërheqje të opozitës, pra kaq paqësisht. Ti si mund ta komentosh këtë gjë? Pra pati të zhgënjur, po? Pra deri diku sepse ishim mësuar që ndoshta Edi Rama vetëm në këtë mënyrë mund të rrëzojë apo mund të kishte një reagim të tillë. Kjo lexohet në këtë mënyrë pasi që me 16 shkurt është thënë që nuk do të ketë 30 qershor. Që me 16 shkurt është thënë që nuk do të ketë 30 qershor, që Edi Rama do largohet nga kryeministri, që opozita do ta pengojë 30 qershorin, është paralajmëruar që mund të ketë përplasje civile me 30 qershor, duke qenë një presion kaq i fortë sa i shkon kësaj një protestë paqësore si ajo të premtes. Por kryetari i opozitës u kujdes që ta përcillte atë model proteste pas ndërgjegjësimit të ndërkombëtarëve çfarë ka ndodhur me zgjedhjet në Shqipëri. Bildi e konsideroi edhe me përgjimet e fundit të publikuara, pra kishim 2 palë përgjime për Dibrën dhe përgjimet për Durrësin, por modeli i Dibrës u bë sistemik në zgjedhjet e 2017-s. Dhe sipas Lulzim Bashës, ndërkombëtarët janë ndërgjegjësuar mbi atë çfarë ka ndodhur proceset e zgjedhore. Sipas tij, kryeministri Rama nuk është më kryeministri i shqiptarëve në sy të ndërkombëtarëve dhe me këtë rast shqiptarët dinë të bëjnë protesta europiane, dinë të transmetojnë vlerat europiane dhe opozita ju dha një protestë të tillë. Por a i shërben kjo një 30 qershori të qetë, a i shërben një 30 qershori që mund të ketë përplasje, ajo çfarë u pa të premten u duk një maturi e opozitës për të evituar një skenar të rrezikshëm. Kjo edhe për shkak të angazhimit të fortë të amerikanëve ndaj opozitës shqiptare lidhur me këtë situatë. Duke që kjo angazhimi i amerikanëve dhe deklaratat e tyre kanë pasur efekt të menjëhershëm, natyrisht që ishte një protestë qetë ditës së premte, shumë e mirë në këtë standard.
Edhe në mendimin tim, paralajmëruese se nuk do të ketë dhunë dhe trazira në 3 qershor. Përse përderisa Unë isha e pranishme madje në shesh dhe edhe kolegët, gazetarë që i kanë ndjekur protestat në vazhdimsi duke qenë në terren, po edhe eksponent Partisë Demokratike ishin më entuziastë të premten sepse kishin më shumë pjesëmarrje dhe kishin ndjerë më shumë prani të kryeqytetasve në protest. Se më vonte Molotovi. Po sigurisht shkak, besoj. Dhe këta kemi thënë vazhdimisht, po doja të të pyesja ty. Të jepet ndjesia, se nuk e di çfarë dim, po ndjesia se diçka ka ndodhur, se një marrëveshje e një farsojshme mund të jetë kryer, mund të jetë arritur, një çështje që i ka kënaqur, po themi palët në prapaskenë. Më shumë se ndjesia e një marrëveshje që ndoshta marrëveshja nuk është fjala e duhur. Është ndoshta diçka e arritur me presion të fort, diçka që është thënë qartë nga perëndimi, besoj për të gjithë krahët e politikës. Ndoshta efekti i asaj është që ne presim për ta parë në vazhdimsi gjatë muajve në vijim, por jo me një efekt të pritshëm. Për shembull, çfarë mund ndodh me 30 qershor? Është diskutuar shumë mundësia e mbajtjes së zgjedhjeve në bashkitë që janë të majta, apo jo në bashkitë të opozitës, dhe në vazhdimsi duke u shpallur pavlefshmëritë e zgjedhjeve, përsëriten proceset, pra 30 qershori nuk është finalja, por ama 30 qershori është një datë zgjedhjesh me dekret ose pa dekret, është një gjë e përcaktuar që do të ndodhë. Zëvendësimi sekretari amerikan i shtetit që kur ishte pa deklaruar që zgjedhjet do të mbahen, sepse nuk dua një precedent që vendi të shkojë në zgjedhje kur një opozit djeg mandatet. Në fakt, ajo çfarë mund të është pak vendet e Ballkanit Perëndimor, ndërsa ecin në rrugën e tyre drejt Bashkimit Evropian, thuhet që do të vlerësohen individualisht dhe sipas meritave të tyre. Por ndërkohë, çfarë kërkohet ndaj Shqipërisë është që të shmangen situata që mund të ndodhin kolektivisht. Do të thënë çdo vend ka individualitetin e vet, çdo vend ka krizën e vet, çdo vend ka situatat e veta. Ka pasur gjithmonë përpjekje që ti marrim vendet e Ballkanit Perëndimor, siç ishte rasti tashmë i Maqedonisë dhe i Shqipërisë. Nëse Maqedonisë mund t'i hapeshin negociata që tani në fakt ju dhan një shans të dyjave për në vjesht, por duke i dhënë në fakt një shans Shqipërisë që t'i hapshin me Maqedoninë. Por është një tren i humbur i Shqipërisë kur ja dhan Malit të Zi statusin e vendit kandidat, ja dhan Serbisë statusin e vendit kandidat, ndërkohë që Shqipëria penalizohej për 3 ligje, Shqipëria penalizohej më vonë për kryetarin e Këshillit të Qarkut, që në fakt askush nuk e mban mend sot se çfarë ishin konkretisht 3 ligje, çfarë ishte debati për kryetarin e Këshillit të Qarkut. Sepse janë artificat krijuara nga politika shqiptare. Janë artifica që nëse tani diskutojmë që është niveli lartë politik, Këshilli Evropian që vendos janë vendet individuale, është situata në Bashkimin Evropian. Asaj kohë ishte politika e Brukselit që vendoste kështu. Ishte Komisioni Evropian që kur bënte raportet vendoste kështu. Kështu që Shqipëria ka humbur trenin atëherë kur mund ta merrte shumë lehtësisht, kurse tani është pak. Do të pyesja edhe diçka. Paralajmërohen ende përgjime. Në gjithë këtë gjë, edhe me gjithë ndryshimet, pra paralajmërohen pritet madje që dëgjojmë ca zonja janë dhe bërë një kërcënim për prishje familjesh etj, pra që mund të zbulojë diçka mbi natyrën e përgjimeve. Edi Paloka i PD-s kishte vendosur një status të kësaj forme në Facebook. Po do të pyesja, sepse është vënë ndryshim edhe stili i gazetarisë dhe janë quajtur përgjimet e Bildit, ndërkohë që janë përgjimet e prokurorisë son dhe jo të Bildit. Dëgjoj për shembull ata që quajnë prestigjozja Bild, ndërkohë që Bild është një gazetë shumë e mirë, po një tabloid gjithsesi dhe jo më prestigjiozi. Është tabloid, por nuk mund t'ia ulësh seriozitetin e për faktet që ka sjellur ndër vite, jo vetëm për Shqipërinë. Patjetër. Në stilin e New York Timesit për shembull apo Washington Postit, ti kur përgatit apo ke përgjime të kësaj natyre, ti i nxjerr ato një herë. Dhe thua, ja përgjimet e mia, ja ku i keni i dashur opinion publik, vendos tani se ç'do bësh. Në rastin e Bildit, qartësi ka një angazhim për t'i shpërndarë këto me pikatore, me një koordinim të dukshëm me Partinë Demokratike në Shqipëri, pra një angazhim për të bërë faktor politik e për të ndihmuar një farsoj në hedhjen e qeverisë shqiptare. Si gjykon këtë si një media e huaj që angazhohet në një veprim të tillë? Është kjo mediatike apo është mënyra si bëhet media sot? Këtë nuk mund ta vlerësosh ti apo unë, apo dikush pse Bildi është i angazhuar, kush është pas Bildit dhe pse veprohet
veprohet në këtë mënyrë. Kjo është një situatë është e vërtet që duket është tërësisht e koordinuar. Ajo që më shqetëson mua janë përgjimet që kanë, ajo çfarë përgjimet kanë brenda, se si dalin. Domethënë, këto që ka thënë Partia Demokratike, unë i kam dëgjuar që në fushat zgjedhore, kam dëgjuar që ditën e zgjedhjeve, qoftë në Dibër, qoftë për procesin e Durrësit. Në fakt, Durrësi i 2015-s u zbatua në përpikmëri në Dibrën e 2016-s për tu përfshirë, sipas akuzave të Partisë Demokratike, por përgjimet ku janë përfshirë eksponent të Partisë Socialiste, udhëheqës të fushatave të Partisë Socialiste në këtë qarqe, zoti Gjyknuri dhe zoti Dako. Vetë kryeministri rezultoi në përgjimet e Dibrës duke përgëzuar një zyrtar lokal më pas të promovuar në Ministrinë e Brendshme për atë rezultat që ishte befasues për Dibrën. 4.000 vota diferencë në Dibër, bastion demokrat që u fitua vetëm në 2015 nga ana e socialistëve, ishte një gjë shumë drastike. Domethënë ishte rënje e Partisë Demokratike në mënyrë totale. Po nëse të investohet policia e shtetit, si kundër Partia Demokratike akuzonte, nëse të investohen të gjithë zyrtarët lokal, drejtoritë arsimore, mësuesi që ti zgjedh me konkurs, por i detyron që të deklarojnë votin e tyre hapur, ndryshe të hënën, fluturojnë nga vendi i punës. Pra, mua më shqetëson përmbajtja e përgjimeve dhe jo mënyra se si ato dalin, se si ato publikohen, cili prokuror i nxori dhe cili prokuror nuk i nxori. Prokurorët, secili ka pas periudhën e vet që mund të ketë bërë manovrën e vetë dhe shumë mirë që bëhet vetingu dhe ti skualifikoj të gjithë sipas meritave, sipas kriterëve. Rëndësishme është që vetingu të jetë fiks tek pasuria, tek integriteti, tek profesionalizmi, në mënyrë që ne të kemi së paku, të kemi spakun që kërkojnë shqiptarët, ato që thua që spaku të kemi spakun. Kjo është e rëndësishme që e kemi thënë dhe e kam thënë disa herë, drejtësia dhe zgjedhjet, nëse në këtë vend nuk ka drejtësi dhe zgjedhje, demokracia nuk funksionon në mënyrë. U duk sikur u artikulua nga zoti Basha dhe një tjetër kusht, apo jo, nëse deri dje ishte thjesht largimi i Ramës, tani më është vënë kusht, paktën e pam në protestën e fundit, që të vijnë përpara përgjegjësisë pikërisht me që jemi tek përgjimet, pra personat të cilët akuzohen apo ne i dëgjojmë në këto përgjime që mbajnë përgjegjësi pra për blerjen e votës. Duket sikur po komplikohet më shumë situata? Tingëlloj sikush, në fakt po është përsëritur domethënë javët e fundit është përsëritur që pa dalë para drejtësisë indivид që janë përfshirë në vjedhjen e votave, nuk ka marrëveshje. Megjithatë, kushti kryesor është largimi i kryeministrit Rama dhe qeveria tranzitore. Nëse kjo do të ndodhë pas 30 qershorit, si do të shkojmë 30 qershor, kemi sot një vendim të kolegjit zgjedhor, për një vendim për të parë se nëse kolegji do ta marrë në shqyrtim, pra dhe në këtë rast, merret në një farë mënyrë e mirëqenë që dekreti i presidentit nuk vlerësohet prej tij. Në kushte, nëse dekreti i presidentit do të vlerësohej nga gjykata i ligjshëm, nuk të merret absolutisht në shqyrtim. Është një dekret i botuar në fletoren zyrtare dhe është legjitim sipas një rrespal. Gjykata në këtë rast do të shojmë për të bërë se çfarë bën gjykata zgjedhore dhe në rast se e mban në fuqi 30 qershorin, do të shkojmë drejt 30 qershorit dhe varet se si do të shkojmë. Megjithatë, situata nuk duket se është kaq e tensionuar sa të krijojë një ditë problematike. Besoj opozita do të... Për mua më duket se diçka ka ndodhur, që ne nuk e dimë ende, po diçka opozita do të luftojë që të mos ketë pjesëmarrje, ndërkohë që mazhoranca do të bëjë çdo përpjekje që ka një mbledhje kryesisë PS-s në 8 ka një mbledhje kryesisë në 8 gjysmë dhe një komision ligjesh për të parë se si do të avancojë më tej procedurat për shkarkimin e presidentit. Dhe në komisionin e ligjeve presidenti nuk do të paraqitet si një Po të bëjmë atë pyetjen e sikletshme që çfarë do ndodhi në 30 qershor. Jo, do ta shohim. Më mirë le ta lëm countdown të vijoj. Nuk ja vlen më mirë. Mirë, ishim me Merita Akle në këtë diskutim për të kuptuar më tepër këtë situatë politike. Përpara se ndajmë Meritën i themi edhe 100 se dje kishte ditëlindjen. Nuk na shpëtone, kështu që gjithsesi. Okej, bukur, shkëputemi me sërish shikojmë fotot e një dite më parë dhe më pas në studio kemi rrjetet sociale, kemi ftuar që na presin për të ardhur këtu me Dita Jonë.
Jemi kthyer edhe një herë këtu në Dita Jonë, në ekranin e aty CNN, tani për të parë disa prej postimeve të rrjeteve sociale, Rion Dushi na afrohet dhe na ndihmon që të shikojmë çfarë ka qenë e rëndësishme që është hedhur në online, po që në Facebook, Instagram, Twitter apo të ngjashmet. Rion, mirëmëngjes edhe një herë. Mirëmëngjes për së treti. Po, ka pasur zhvillime qoftë gjatë fundjavës, qoftë edhe gjatë ditës së dieshme kryesisht në lidhje me ngjarjet e kësaj jave që pritet të zhvillohet dhe të jetë ngjeshur qoftë edhe prej zgjedhjeve që janë proklamuar kaq shumë të 30 qershorit, por gjithashtu edhe kundërshtive që has qeveria për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve. Por kishim 21 qershorin përpara. 21 qershori ishte ai manifestimi i opozitës ku doli, marshua në bulevard, kësaj radhe si kur më parë nuk pati as shashka, as plakadan dhe as gjë tjetër, dhe nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook, kryeopozitari Lulzim Basha ka dashur të cilësoj dy ndër elementet e saj, sikurse thot ajo që Oqeani i Shpresës në Tiranë, ky bashkim madhështor i vullnetarëve të qytetarëve, është besimi i çdo shqiptari tek ndryshimi që po vjen, thot ai. 30 qershori është varreza politike e Edi Ramës dhe organizatës kriminale të rilindjes. E mbyll postimin, vetëm në këtë mënyrë do të garantojmë një herë përgjithmonë që Shqipëria të mos jetë më ajo që duan këta, Edi Rama, kriminalët, politikanët dhe oligarkët grabitqar, por të jetë Shqipëria e të gjithë shqiptarëve. Shqipëria si gjithë Europa është hashtagu që shoqëron çdo postim tani më të zotit Basha. Ka hequr atë asnjë hap pas që shoqëronte gjithashtu edhe protestat e mundshme. Në lidhje me opozitën ka qenë Albana Vokshi e kësaj force politike e cila ka marrë pjesë në një mbledhje të Partive Popullore Europiane, kundër të tjera sikurse është postuar edhe nga gratë e Partive Popullore Europiane, ajo e përkthen në Shqip, madje forumi i grave të PP mbledhur në Tallinn, Estoni, është tejet i shqetësuar rreth lajmeve shokuese për arrestimin e grave dhe përdorimin e gazet lotësjellës edhe ndaj fëmijëve që së bashku me familjet e tyre protestojnë në mënyrë paqësore për demokraci. Ju bëjmë thirrje autoriteteve të Bashkimit Evropian të veprojnë është thirrja që kanë çuar grupi i grave të Partive Popullore Europiane, ku me sa duket Albana Vokshi ka shkuar atje për të treguar edhe një herë që në Shqipëri gjatë protestave të opozitës janë dhunuar edhe gratë. Ajo ka dashur të referoj edhe arrestimit të dy prej tyre, sikurse është zonja Çupi, por njëkohësisht edhe kryetaria e FRPD-s në Madhe Denisa Vata, shtuar këtu edhe hedhjen e gazet lotësjellës gjatë protestave. Ecim më tutje për të mbetur gjithmonë tek pjesa e protestave, por edhe këtij debati të madh politik që ndodh në vend, sikurse ju a thash edhe gjatë javës që shkoi, presidenti i Republikës Ilir Meta ka dërguar një letër në zyrat qendrore të OSBE-s në Vjenë për të cilësuar që 30 qershori nuk është tani më një datë zyrtare për mbajtjen e zgjedhjeve, pasi një dekret i ri e ka hedhur poshtë atë për të mos zhvilluar. Kryeministri ka reaguar vetëm dje në lidhje me ngjarjen ku shkrua në rrjetin social Twitter se kjo letra i Ilir Metës për presidentin e OSBE do zoti ka humbur rrugës e s'ka arritur në destinacion, se do të kujtoj bota se është shkruar nga një humorist që ka dashur të tallet me presidentin e Republikës, duke e nxjerrë si një të lajthitur që vërtet pa ditur çfarë fletë është reagimi i kryeministrit në lidhje me ngjarjen. Ecim më tutje gjithmonë në sajt kësaj lëvizje të madhe kundër zgjedhjeve, por edhe pro zgjedhjeve. Ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani ka dashur ta cilësojë atë që edhe Partia Demokratike tha që nuk është kolegji zgjedhor ai që do të vendosë për datën e mbajtjes së zgjedhjeve, por gjykata kushtetuese që hedh poshtë apo lë në fuqi dekretin e presidentit. Ylli Manjani ka dashur të sqarojë se kolegji zgjedhor nuk mund të shqyrtojë ankesa të subjekteve politike jashtë procesit zgjedhor. Në të shkuarën thotë janë shqyrtuar kërkesa të tilla, por gjithnjë brenda një procesi apo periudhe zgjedhore. Rasti këtë radhë nuk është njësoj, sepse formalisht jemi jashtë procesit. Fakti është se nuk ka ende një datë zgjedhjesh. Fakti është gjithashtu se dekreti për anulimin e zgjedhjeve është në fuqi. Fakt është se në fuqinë e këtij dekreti anulon ose vetë presidenti ose gjykata kushtetuese, për të thënë kështu edhe një herë atë që cilësohet nga opozita që është i vetmi organi i cili mund të hedhë poshtë dekretin e presidentit apo veprime të ndryshme të tij. Reagon gjithashtu në lidhje me fushatën zgjedhore edhe Petrit Vasili, Lëvizje Socialiste për Integrim, por edhe ish kryeministri Sali Berisha e shumë emra të tjerë të politikës kanë reaguar gjatë ditës së dieshme në lidhje me mbledhjet elektorale që janë bërë në qarkun e Tepelenës, ku Tërmet Peçi është mbledhur në Lekël së bashku me një grup populli atje për të shprehur për këtë rastin e fushatës atë çka ka bërë mazhoranca në pushtet edhe ai në krye të bashkisë së Tepelenës.
Babloku dhe rilindja dhunon kishat për fushat mallkuar qofshin, është reagimi i zyrtarit Petrit Vasilit në Facebook, i cili shkruan ndër të tjera se tani më Edi Rama dhunon kishat, vë dorë dhe mbi kishat, maskarit e rilindjes bëjnë fushat brenda në kish. Me foto ai ilustron se si në Lekël të Bashkisë të Pelen bëjnë fushat brenda në kish. Flasin kusarët e rilindjes me kryqjen e shenjtëruar përballë, mëkat më të rëndë se ky nuk ka, shoqëruar edhe me një sër fjalësh të tjera kur vjen puna tek ngjarja në fjalë. Do të zhvendosemi më tutje pasi kemi zhvillime të shumta gjatë kësaj fundjave, por dua të shkojmë drejt fundit tani për ta mbyllur me një foto që ndoshta vlen të cilësohet, por njëkohësisht edhe të shpërndahet. Është kjo foto gjatë protestës që mu duk shumë interesante për ta shpërndar edhe një herë. Është postuar nga ish kryeministri Sali Berisha në rrjetin social Facebook, por në gjithë katrahur, zhurmnaj të madhe, luftë fjalësh politike, dua ta mbyll me një thënie të Papa Franceskut, shpërndar gjatë fundjavës, e cila ishte shumë interesante, nëse shkojmë te postimi i radhës. Bekimet, thot ai, nuk janë për super njerëzit, por për cilin do që përballet me sfidat dhe provat e çdo ditë. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Do ta kemi më tepër në konsideratë, vërtet është një burim mençur. Mirë, faleminderit. Faleminderit juve. Shumë mirë. Wow. E kuptove? Sfidat e çdo dite, po patjetër me Papa Franceskun si frymëzim, pse jo. Mirë, është koha tani zonë zotrin, ne kemi një ndërprerje shumë të shkurtër, në anën tjetër do të takojmë dy djem, ata nga komuniteti egjiptian. Sot është dita ndërkombëtare egjiptiane, do të flasim pak për diskriminimin në gjuhën në media, njëra nga temat që ky komunitet përjeton vazhdimisht në vendin tonë dhe tjera çështje me cilat ata përballen. Mirë, ja ku jemi sërish së bashku në pjesën e fundit të emisionit tonë për të folur tani pikërisht për ditën e sotme, sepse është dita ndërkombëtare që premton komuniteti egjiptian dhe ku ngrihen natyrisht shumë probleme, ngrihen shumë pikpyetje dhe në përballje me sfidat pra që ky komunitet ha çdo ditë. Patjetër. Është me ne sot në studio Brejdon Xhavara, ai është një gazetar dhe aktivist nga komuniteti egjiptian, gjithashtu Gentian Sejrani është me ne, një jurist, dhe kemi vendosur që në këtë ditë po quajmë të ndërkombëtare pra të egjiptianëve, të mos i bëjmë qefi njëri tjetrit, por flasim edhe për disa prej çështjeve që ju ngacmojnë. Dhe kemi listuar 3 në bashkëpunim me ju, që janë gjuha diskriminuese në media, ka shi komunitetit tuaj, raportimi i gabuar mbi komunitetin egjiptian si një tjetër çështje dhe pastaj një pyetje, çfarë thot ligji për pakisat kombëtare. E trajtojmë me radhë, por ju na keni sjell një material të shkurtër filmik. Brejdon, çfarë është ky material? Atëherë, ky material është jam mbledhur disa nga emisionet që bën zakonisht në Shqipëri, disa nga të ftuarit që janë për emisionet flasin me terma ofendues mbi minoritetin egjiptian, duke përdorur terma që për minoritetin egjiptian janë ofendues dhe përbaltin çdo ditë mënyrën e jetesës së tyre, por edhe në shoqëri. Dhe kjo ju shqetëson natyrisht. Dhe kjo është një gjë që është shqetësuese për minoritetin egjiptian, sepse ne mundohemi çdo ditë që minoriteti egjiptian të jetë barabartë në shoqëri dhe ju të jemi një minoritet vulnerabël, siç janë mësuar të na thonë çdo ditë njerëz të ndryshëm që kanë dhe funksione publike. Kështu Genti do të shtojë. Por jo vetëm, ka dhe diçka më shumë, e gjithë ajo çfarë ndodh në mediat shqiptare është kundër asaj pune që ne duam me ndërtu me të rinjt, me brezin e ardhshëm nga minoriteti jonë. Pse është kundër? Çfarë? Nëse ne duam të motivojmë qytetarët egjiptian të shtetit shqiptar për të qenë krenar mbi përkatësinë e tyre etnike, gjuha e përdorur dhe një gjuhë diskriminuese dhe një gjuhë që shkon kundër kësaj gjëje që ne duam të ndërtu, patjetër që të shkataron, sepse kur thuhet nga njerëz publik, të cilët kanë një lloj peshe, si mund të jenë analist, mund të jenë artist, dhe nuk sillin në vëmendjen e popullit shqiptar gjërat pozitive që kanë këta anëtar të minoritetit egjiptian, po sillin anën negative, apo duan ta sjellin ato negativisht, patjetër që ndikon shumë keq. Pra, formimin patjetër, sepse ata bëjnë që të jetë turp që të jesh egjiptian. Që të jesh egjiptian. Po, dhe pastaj një njerëz egjiptian e ndjen për turp në vend se të ndihet krenar për veten e tij. E ndjekim këtë material? Patjetër. E ndjekim dhe komentojmë pastaj bashkë. Me një karikaturë, edhe pra nga fjala tek gjesti, tek prekja, të prekësh me një send, me një shkop, me mut, me një hacid,
me një biçak nesër etj, vinë me radhë ato, janë gjërat, janë elementë që prekin dinjitetin. Dhe ka një koncept në shoqëritë perëndimore që është imuniteti. Askush nuk mund të prek tjetrin, nuk mund ta qellojë dhe nuk mund t'i bëjë asgjë, sepse është kundër dinjitetit njerëzor. Edhe sikur jefk t'ishte, më falni për shprehjen, X ministër, X kryeministër. Dhe kjo pastaj është paragjykim. Ja do vim te kjo. Paragjykim racor. Ore, kuptoni ju që këtu jemi duke luajtur me njerëz që janë super kriminal, njerëz që janë kuptoj njerëz që gjërojnë miliarda në përduart e tyre. Nuk jemi duke folë për jef gjithë në rrugë. Jemi duke folë për vllajën e ministrit brendshëm që e di si e thrasin si e ka pseudonimin? Pashaj. Një njeri 30 vjeç që i thon Pashaj, kuptoni ju se çfarë do të thonë? Nuk janë këto shakara. Si çiftja Jevgule po pusho. Si çiftja Jevgule po pusho. Si çiftja Jevgule po pusho. Çifte Miropafshi. E ke parasysh se s'dua ta them atë shprehje, se nuk dua që të ofendoj asnjëri, po merr zjarr si pushke Jevgut. Kështu, fap. Një t'i japësh, fap. Se po flas tamamun, pse duhet marrësh kod zjarr si pushke Jevgut? Ja kjo është. Dhe shkuam me Toninin, po. Shkuam me Tonin Arapin. E hoqët organon? E shmontuam. Morëm atë që akordonte pianot. Po. Ai e shmontoi. Morëm një karrocë me një jevk. I ngarkuam tubat. Dhe e ndoqim karrocën nga mbrapa me Toninin. Ku e shkuam në akademi. Në Akademinë e Arteve. Në të këto materiale që me siguri do të ketë për fat keq edhe më shumë sa kaq, çfarë ju vret më shumë? Në momentin që e shef ajo të rikthen të jepi një lloj emocioni që ti duhet të reagosh. Të reagosh kur të sillin një model që gjatë gjithë kohës duhet thuar që ne jemi ata që e shkatarrojmë këtë shoqëri, ne jemi ata që i sillim çdo gjë të keqe kësaj shoqërie, dhe po të marrim vetëm videon e fundit zoti Max Vela e sjell në idenë që më ndihmoi një jefk, ndërkohë që e ka ndihmuar, ndërkohë që e ka shpëtuar një vegël që ai e do me aq mall, edhe me aq dashuri. Dhe nuk thotë që më ndihmoi një person, një komuniteti që mund ta thotë edhe jefk, sepse akoma nuk është mësuar termi i popullatës me egjiptian, me termin egjiptian, por ai e ka ndihmuar. Në momentin që dikush ndihmon, patjetër duhet të jesh falënderues. Edhe më e keqja është që i gjithë paneli qesh. Qesh sepse ne ofenduam disa njerëz që kanë bisht në shtetin shqiptar dhe ne që ne gjatë gjithë kohës duhet t'i trajtojmë ju që ndroni atje në qoshe dhe atje e keni vendin. Pra, asnjëherë nuk duhet vini të bëni pjesë e jona, sepse ne nuk kemi birë si ju. Edhe po të shkosh më tej tek rasti i parë i zotit Çilin, edhe kemi trajtuar në mënyrë ligjore, edhe në gjykat pas vendimit nga Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi, i cili tha nuk ka gjuhë diskriminuese, që për gjithë besoj kudo që ngjon atë ka. Ai thotë edhe sikur këtë ishte, nuk duhet i ndodhte. Nuk duhet i ndodhte. Pra krahasim. Por që ishte, se ishte një njeri i bardhë, nuk ishte kuptoj, në këtë formë. Pra, qartazi është një mosvlerësim ndaj të qenit egjiptian, pra dhe konsiderohet si një, po e quajmë, nën shtetas apo nën njeri, jo i barabartë në të drejtat e veta me të tjerët. Është ofenduese, është fyese. Por gjithashtu kam përshtypjen që më fal që ndërhyra këtu, se kjo është sipërfaqja e gjës, kjo është gjuha. Po kjo është treguesi i një gjë tjetër së brendshme, pra e një lloj racizmi, mosvlerësimi e tjetrit. Po, patjetër që, por edhe arsyetimi i gjykatës në rastin konkret është që ai ka kërkuar ndjes. Më fal, pa ai nuk i kërkoi ndjes minoritetit egjiptian, më falni që ju ofendova, po tha më falni për fjalën e shprehur. Pra më falni ju pjesëmarrës në këtë takim, në këtë emision, që ju solla një term që është i nivelit shumë, po e çovam. E çovam këtë nivel bisedë dhe ju kërkoj juve ndjes. Pra nuk i kërkojnë ndjes atyre që duhet i kërkonte ndjes, që janë njerëz që ndoshta nuk kanë arsimin sa që mund ta ketë zoti Çili, por kanë moralin, kanë parimet, kanë edhe atë ndjenjen e krenarisë, ndoshta që mund të jetë shumë më vlerë se sa zoti Çili. Megjithatë, Brendon, përtej fakteve të këtyre rasteve që ju na servirët dhe që ne shikojnë sepse janë në ekran, në të përditshmën tuaj, a ka vërtet diskriminim, a ka vërtet është e vështirë, apo ndoshta këto ndodhin me njerëz ta është quajtur intelektual, por ndoshta thellë në bazë, ndoshta njerëzit që jetojnë me ju, që ndajnë jetën me ju, mbase nuk janë kaq sinik sa që janë këta njerëz. E vërteta ku qëndron?
Sipas eksperiencës time dhe si gazetar i ri në moshë, kam parë që shumë nga redaksitë tona në Tiranë, të paktën nuk kanë një rregullore, pra nuk kanë kodin etikës të miratuar që nuk duhet përdorin fjalë që janë pejorative për çdo komunitet, jo vetëm për minoritetin egjiptian. Por ne jemi mësuar tashmë të shikojmë çdo fjalë ofenduese për çdo minoritet tjetër, i cili këto e trajtojnë në mënyrë të qeshur, qoftë dhe në programe humoristike, por qoftë dhe në programe studio debati. Kam parë që edhe shumë nga redaksit, madje e injorojnë të kenë një kod etike, sepse mendojnë që i dim të gjitha dhe nga ana tjetër nuk dim asgjë. Më para me janë bërë shumë trajnime se si gazetarët mund të raportojnë për minoritetin egjiptian, por qoftë dhe për minoritetet e tjera, se si mund t'i trajtojnë në media dhe si mund t'i qasen atyre dhe t'ia servirin publikut, qoftë një realitet i hidhur apo qoftë një vërtet e mirë dhe e bukur. Por që edhe në shoqërinë tonë shqiptare, normalisht që ka diskriminim në shumë fusha dhe në çdo institucion publik shqiptar. Ka diskriminim të tërthort, për diskriminim të hapur. Normalisht kuptohet kur një person mund të shkojë të kërkojë një vend pune, por qoftë dhe nga veshja e tij, por qoftë dhe nga artikulimi që nuk mund të bëjë qytetari, normalisht e diskriminohet në mënyrë të tërthortë dhe nuk arrin kurrë të gjejë një vend pune. Po e marrin pra nga një nivel në bazë racore, në bazë shtrancë. Dhe e dyta që mua më ka shqetësuar gjithmonë është që ne nuk, shqiptarët ose më saktë media, nuk arrin të ndajë se kush janë minoritetet. Pra mendojnë se është një minoritet i vetëm dhe i trajtojnë në një mënyrë barabartë të gjithë. Ne tashmë kemi dhe ligjin për pakicat kombëtare ku tashmë një 9 minoritete në Shqipëri, ku është pjesë e minoriteti egjiptian, është shkruar në letër, pra që quhet minoriteti egjiptian dhe jo komuniteti jefk. Kjo është një fjalë që ne në përfundon çdo ditë. Dhe normalisht çdo i ri që vazhdon në universitetin ka akoma më të vështirë të pranojë të quhet egjiptian. Sepse çdo ditë ajo është rrethuar nga një rreth vicioz, të cilët ai ofendojnë dhe në mënyrë tjetër diskriminojnë duke e quajtur jefk apo duke thënë që lëkura jote është e errët, dhe ti nuk bën pjesë në shoqërinë tonë shqiptare. Kurse ne shkojmë të nxjehemi në diell për ta bërë lëkura pak më të errët. Pra harxhoni sa para. Apo harxhojmë në dimër për këto solare. Përse një nga problemet që ju doni të ngrini është dhe raportimi i gabuar. Çfarë keni parasysh me këtë? Okej, nëse shohim në shumicën e problematikave që shfaqen nëpër media, vishet minoriteti egjiptian në termin rom. Ju ngatrojmë me romët pra. Po. Sikur jeni një dhe bashk, por në fakt dhe kjo në vetvete është një lloj diskriminimi, duke thënë hajde këta janë bashkë, njësoj duken edhe le të mos merremi fare me kulturën e me gjuhën. Për të ditur shkakun, mendoj që këtu ka të bëjë dhe politika ndërkombëtare. Sepse po të shohim në rajon nga Bashkimi Evropian, nga institucionet e Bashkimit Evropian, njihet vetëm një minoritet, që është minoriteti rom. Edhe në termin minoritet rom përfshihen disa grupe tjera etnike që ndodhen në Ballkan, edhe një nga këto grupe etnike jemi ne. Por që të thuash të njëjtën gjë në nivel kombëtar nuk është, sepse ne tashmë kemi një ligj, ashtu siç u shpreh dhe Bredi, i cili na njeh si dy komunitete të ndara. Kjo patjetër që na lind ne shumë punë për të bërë, për të informuar dhe për të bërë të qartë ndallimin midis një romi dhe një egjiptiani. Dhe kjo më pas vjen në ngatarrimin apo në bashkimin sepse media shikon si një problem, sepse po të shohim probleme sociale janë të njëjta. Problemet sociale janë të njëjta si të komunitetit rom dhe si edhe të egjiptian. Ka një tendencë për ti bërë bashkë. Kjo vjen nga dy shkaqe, pra e para është politika e ndërkombëtarëve që ka vetëm një term të cilët i njeh, edhe dyta janë shkaqe dhe problemet sociale të cilët i bashkëngjisin, edhe më pas media ka më të lehtë. Ndoshta për ata që nuk e dinë, një komuniteti egjiptian i ka rrënjët, pra siç fjala thot, nga Egjipti, nga Afrika Veriore, ndërkohë që komuniteti rom vjen nga India, edhe nuk kanë asnjë lloj lidhje, po themi, të trashëguar së bashku, janë takuar bashkë këtu në Shqipëri i bie. Dhe nga tresa pra i bie që tjetër e padrejtë duhet bërë këndar. Patjetër. Dhe kjo është një nga ato sfidat tona të mëdha. Pra sfida jone e madhe është
të zbusim apo të heqim gjuhën e urrëties në media kundrejt minoritetit egjiptian, dhe e dyta është të fillojmë gradualisht të tregojmë shqiptarëve që janë dy minoritetet ndryshme, mund t'i pjekin ashtu siç mund të ketë edhe nga maxhoranca të varfër që mund të etiketohen të varfërit shqiptar, por që janë të etnive të ndryshme. Edhe kjo është... Sa numëron komuniteti egjiptian në Shqipëri pak a shumë? Në fakt, ne kemi bërë censun në dy qytete. Në qytetin e Elbasanit dhe në qytetin e Korçës, që mund të themi që ka një përqendrim të lartë të tyre. Në qytetin e Elbasanit janë rreth 7.000 egjiptian, ndërsa në qytetin e Korçës janë rreth 9.000 egjiptian. Pra, referuar vetëm këtyre dy qyteteve, mund të themi që në nivel kombëtar mund të shkojnë 80-100.000 banor që i përkasin minoritetit egjiptian. Por që 100.000 banor cilët ofendohen, cilët shahen, cilët duhet të rikthehen sërish në pozicionin para 40 viteve, atje në qoshe, në katët e para të pallateve, të shqendrojnë atje në një punë të rëndonë, sepse mund të jetë ai karrocieri që e thot zoti Velo, dhe nuk duhet të jetë ai qytetari i cili e mban peshën e qytetarisë, e mban peshën e llogaridhënies ndaj institucioneve, por që duhet të jetë ai personi që gjithmonë është pejorativi. Feqës ke dëshirë ose ke mbaruar për gazetari apo? Ke mbaruar për gazetari. Cila është ëndra jote? Kur vazhdova kur ishte aplikimi për në shkollën e lartë, ka qenë gjithmonë ideja që unë isha ai personi që në dalën do isha zëri i minoritetit egjiptian. Madje dhe ligji për pakicët kombëtare në një nga pikat e tij ka përvestimin në radiovizionin shqiptar të minoritetit egjiptian, por jo dhe vetëm, një mundësi shumë e mirë informimi që minoritetit do të informoheshe, por jo vetëm minoritetet, por edhe gjithë shqiptarët për problematikat, kulturën, traditat, zanatet dhe shumë fushat të tjera. Por deri më sot, pasi ligji po bën gati 2 vite që është miratuar nga Parlamenti Shqiptar, ende nuk ka funksionuar si redaksi në Radio Televizionin Publik Shqiptar, për shkak se nuk ka buxhet dhe redaksia nuk krijohet. Unë kam tentuar të bëj disa reportazhe për minoritetin egjiptian dhe kur ka marrë feedback nga komuniteti egjiptian, ka qenë tepër të kënaqur sepse për herë të parë ata shikonin një ndryshim në media. Ka një kanal më duket të dedikuar tek shëndetësisht është dedikuar. Aty çdo gazetar minoritetit ka një mësirë kohore ku mund të transmetojë problematika, kulturë apo dhe muzikë të minoritetit që ai përfaqëson. Unë tashmë e kam testuar dhe e kam provuar që të jem pranë redaksisë, por nuk ka funksionuar për shkak të shumë problematika të brendshme, por edhe nga ana tjetër buxheti i shtetit që nuk krijohet. Pra televizioni publik nuk është në lartësinë që duhet ishte, po themi të paktën sa i përket përfaqësimit minoriteteve me programe në RTS2, siç është me ligj tani më e garantuar për gjithë. Okej, probleme ka shumë sot dita ndërkombëtare egjiptiane. Ne ju falenderojmë që ishit këtu në studio. Jeni një djem shumë të mirë, jemi takuar edhe më herët bashkë, në Brejtonin prej shumë e shumë vitesh gjithashtu. Kështu që komplimenta për këmbguljen. E di që është një betejë e vështirë, e di që shpesh ka fyerje, shpesh ka ofendime, ndjenja jo të mira, por që është një luftë që duhet bërë edhe duhet çuar deri në fund, kështu që çuna komplimenta. Faleminderit, ditë mbar. Mirë, në rregull, jemi në fund të emisionit tonë, ishte takimi i ditës së hënë dhe natyrisht nesër jemi sërish bashku. Po do të jemi sërish së bashku edhe nesër këtu në Dita Jonë zonë zotrin, 2 zonja udhtojnë, fakt udhtojnë, po do të largohemi pak, do kemi vajza që vinë nga Prishtina këtu në studio, diçka shumë interesante, ato që janë me profile të ndryshme, gjithsesi, por që do të jenë këtu me ne, pra do të kemi tema interesante. Prisim deri nesër, nuk po zbulojmë shumë. Dhe e di se kush e ka ditëlindjen sot? Nuk e di? Ja. Bardoshja ka ditëlindjen sot. Bardoshja ka ditëlindjen. Vërtet e ke? Po, Alba Lishani. Pra Alba do të jetë mbas pak me ditarin, ju urojmë paraprakisht se edhe një qift dhe lëm takim nesër në orën 7, ju presim, mos harroni. Po, dua të them vetëm një gjë, Oli Lekt që kallam. Mos tregoj që se nuk din që asnjëri që Alba ka ditëlindjen sot. Kurse di. Ju pafsh. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.